care vige până vată, ca așa ce căcată câmbă, adușim scat după lămbă. Fatin tim kushe ka shkrua, a me këmba po me dua, unu linda dhe urita në pazar. Më kanë blere, më kanë shqitur, ast një herë nuk e kanë ditur, po nderi nuk e shes se jam shqiptar. I them vetes mere me të qerë, kështu ka qënë është dhe do të jetë. Pazar, pazar. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur në këtë fest tonën, edhe tuaj e njëkohësisht. Alpazar sot është 10 vjeç. 10. Vërtet shumë të emocionuar, duket Goni, shumë të emocionuar, së bashku me publikun që ndodhet në sallë sonte, por edhe me të gjithë ata që na ndjekin nëpërmjet ekranit. Si në çdo të shtunë, kemi kënaqësinë të ndajmë këto emocione të bukura, të cilat bëhen akoma më të përzemërta duke festuar të gjithë së bashku. Bravo. Bravo. E them me plot gojën që Alpazar është teatri i humorit në çdo familje shqiptare. Goni, emocionet të ndjej unë që jam e re të thuash, jo më ti. Prandaj unë dua të pyes këto 10 vite, çfarë do të thonë për ty që je ideatori, por edhe që e ke rritur këtë show humore? Po, normale, nuk përjashtojmë edhe unë në rallë flasë seriosisht, po në këtë rast më takon t'i them dy fjallë seriosisht. Emocioni, pa tjetër kënajësia e rritjes, nisi me 5 veta sot të shkëthyrë me të vërtet në një akademi humori, ne jemi një tren. Alpazar është një lokomotiv që trejkë shumë vagona, ndalon në stacionet të ndryshme, disa zbresin, disa hypin, në fund fundit këshu është jeta. E rëndësishme është lokomotiva, treni, dhe jesin gjithmonë drejt, një Alpazar e ka realizuar këtë. Në vargjet e para të këngës hapse në fillim të Alpazar, që në momente kër e këmi konceptuar, e mendova si kur ishte një loj pazari, sepse e jeta jonë një farë mënyre kështu është konceptuar si një pazar. Me jetët tona është luajtur, politika gjithmonë ka bërë çfarë ka dashur me ne, ne gjithmonë kemi qëndruar në pozicionin popull dhe mendova që sa bukur do ishte ta quaja Albanian Pazar, Alpazar. Dhe në mes vargjeve thuhet: merreni me të qet, kështu ka qenë, është dhe do të jetë pazar, pazar, pazar. Dhe unë mendova në vite, duke transformuar dhe skenografinë për të treguar ndryshimin dhe rritjen, mendova që Shqipëria nga një Albanian Pazar do të ishte si këto The Mall, që themi show ndryshe, të ishte si një, të themi tamam Evropë. Po do t'i që nga Alpazar mua më vjen ta kem ta quaj Alhan. Se përse realisht, realisht të shtuë. Adhe më përqenë për sëri, kanë qënë disa vargjit të tjera, ku thuet në shqiptarët e si një apara, dy apë mbrapa. Me i thëtë, për te gjitha këtyre, ajo që është më rëndësishme, Alpazar ka hyrë në çdo familje shqiptare, ka dhuruar të qeshur ashtu, si kur se ne e themi, se është vaksina më e mirë për shpirtin e çdo njeriu. Humori është. Dhe kam patur dhe mesazhe, Inger.
Meri një nga mesaj nga Gjirokasa për djetetorin. O, grone, kaq. O, që ti, o, grone, kaq, është vërsime, të parasyshe. Kam patur një mesaj nga Librazhdi. Më më shkruan të e nga Librazhdi, agronlaka ne di branët vdesim për umorin tuaj. Nga Librazhdi, për më shkruan, si duke të këtë vërsime, dibrë dhe i takon më shumë dibrë se sa. Pastaj, mesaj më i bukur më ka arë nga Korça, nga Vila e Krem. A ishte mesaj që më emocionoj, më shkruajti urime, urime Alpazar, agronlaka je i madh, ti ke qenë mysafir të këne në mezi të presim. Oftone dhe unë një këtheve mesaj që falimderit mezi prese dhe unë të vi të kju. Ta shumë bubur do ishte që të vini ta, por duhet kujtoni që keni një fatur papaguar me i të të ju gëzuar. Gëzuar. Eja me Tirani thash dhe do të paguaj këtu faturën dhe një kosisht do t'i thoshja sepse Vila e Krem është këtu sot dhe kemi Mertjazin i cili është dhe njeri që përfajson Vilën e Krem, faleminderit. Ja kështu e dashurin njerë, gjithmonë fillimet janë të bukra po janë kanë atë entusiasmin. Njerëzit duan të qeshur në atë që duhet. Sigurisht. Në fakt, ne nuk kemi të përsosur, absolutisht asë nuk kemi munduar të jemi. O, tishim të përsosur, zdo ishim këtë. Por në fakt, kemi punuar fort, kemi luftuar fort për të qënë në gjdo familje shqiptare, me humorin ton, me atë që ne dim të bëjmë së miri, gjdo mbrëmje të shtuna. Kështu që besoja kemi arritur edhe imi shumë të lumë për këtë që. Ashtu, unë 10 vjetori këtë dhe ti sa shumë ke dëshirë të flasësh, po si kur tishtë në 100 vjetori? Agoni, po të thash, kam shumë emocione. Mirë, të takojnë, takojnë. Atere, do në thoshë, nuk do më pjusësh, moj? Po jo, sonde e kam. Në këtë 10 vjetori do më bësh një pjëtje, po më vëdes të më bësh pjëtje. O, Agoni, po tim këtën që je lodhur nga pjëtjet e mja, kështu që e në fakt të ndua të shprej, jam shumë falenderuese dhe shumë me fatë që jam mes jush. Po, po, falimderit, këtë sa. Oke, oke. E shikon duket. Po, normalje, duket. Dhe ajo që ka rëmbyr këtë ko gjithatë vëmëndjen ton, ne imbajmë sytë të këtë drejtësia. Kemi do bërët shtetë. Do vendosë e drejtësi, kemi një në një vitë që në afonë, do arrestojnë kaqë, do fute bënda kaqë. Kaqë ministra, kaqë ishë ministra, dhe presim në nërdo muaj, nërdo dhe... Asë një, vetë futit sa peshtë të vegjil, kështu dhe ne vazhdojmë presim. Alo! Alo! Po, po, e mbylla të muabet. Êshtë prokurori. Po, e mbylla të muabet. Ore, mos më bëjmë muabet lejkë, është mua në telefon, more vesh. E mbylla, thashe a kaqë. Hajt, asë jam një takim, dashi. Êshtë prokurori. O, agrullaka! Përshëndetje, mirje. Përshëndetje, zoti prokuror, faleminderit. Ju mirë, mirë, fare. A, këtë është, më falë. E mbyllim sot, e? E mbyllim. Mirë, falë, agronë. E ozje, valë. Nakënashët. A, dirë. Je shumë e bukurët. Faleminderit, shumë faleminderit. Unë të them të dhejnë Alpazarin kur fillon, do me të shikoj, fillimin dhe fundin, kur del pise, shikosh. Në kënaqët, godi, në kënaqët. Faleminderit, faleminderit, në kënaqët. Të them të vërtetën, prokuror, sot të kemi ftuar ndryshe, sepse njerëzit duan të dinë dhe ne thamë që kemi ftuar një prokuror të apyësim. Po, po. Por përbërje këtë situatën, gjëndjen me fjallë që ponë, situata... është të frikshme, të prokuror... Po, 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 më falë, godi. Je shumë e bukur. Faleminderit, shumë faleminderit. E kuptova, çfarë do të dish ti për shembull? Po, për... Për korupcionin, shumë rëndësishëm. Pjote Inger, pjote pa emocion, pjote lishëm, qa të bërë? Dëgjojmë lafe, prandaj të ftuam edhe sonte këtu në mënyrë është... Për inceneratorët, skandali madhë... Drejtësi, drejtësi, zoti prokuror. Ka rjedhë informacionin... Qa thua? Ka rjedhë informacionin... Gaz të ishte në rrithë e ka ishte... Po, po, ne i bëjmë gati ata, se kush i lajmë më rona... Po, pikërisht, mos gabojmë 38 arrestime dollën... Po, po, po... Kur dhe arrest, për ama vetëm 18... Ashtu, po, kjo është e vërtet, po ka rjedhë, tha... Ka rjedhë informacionin... Ka rjedhë, ka rjedhë, Inger, ka rjedhë... Po, po, të shi... Më falni, ku e keni... Ku e keni tualetin, bajme në të isha dhe... Sa të kjesu për drejtësime, po... Më për tualetin... Të mbaroj në fund 2 minuta. Të mbaroj 2 minuta. Jo, se do të thoshja... Prostati bëndëm... Do të thoshja që... Êshtë bërë refren. Êshtë bërë refren, këmë a betë juaj... Po ti të gjo strovën, shket... Do në tualet, do i kështë drejtë, do marrë shmajtë, asë dhe duke të aty. Po? Mos ishtë në duar, se... Për dritë, mos ashtu, se...
Se do të qaroj dhe ty. Ka rjedhja informacioni dhe rjedhja fillon që kur se prostata... Alo? Opa, e gjitha të më abit. Por i gjitha të lëmë... Gjë, 50 milione për ish fix. Por edhe ka që e bëri me ullje, përton. I të lëmë mikrofonin na, por e gjitha. Por e po të themë unë e mbyllat të shqipi, thua jodë. 50 milion lëri në vendit dhe në regullë. Po janë rritur shqime, e shqipi e rritur nafta. Por e ti, e përton që e ka rritur shqime dhe vruaja, po se këtë tonë. Po, alo? Po, unë. Shugajnistim? Jo, po ke mundësi në batja që sot e një. Kështu rjetë informacionit. Batja. Nesër, nesër din pa tjetë, po i që sot po të themë. Hajde, miru pafri. Baroj, baroj. Mos më gjithë, baroj. Në lafti o simpani, në lafti o simpani, në lafti o simpani. Shuj që tha ty që sa ta zje, mora gro. Hajde. Shuj që tha ty atë rëmë. Famës, tha ma zje, prokuror. Famës, prokuror, rrjedhje informacioni, thonë. Rrjedhje, rrjedhje, shumë informacioni. A i skandalin incineratorve, si kur mbeti pezull. 25 urdhër arrest e lëshova par dje. I lëshove? Jo, ja dhe më policisti, zbatonë. Po, normal, ja. Ka rjedhje informacioni, ma. Ka rjedhje informacioni. Vetëm rojen këshin gjetur atje, kupton dhe? Po, pa se kush, dhe da nuk e një një kështëmanë telefoni kështëm që i kësot se nese do vinë të arrestojnë. Po, po rjedhje informacioni. Ka rjedhje informacioni, ka. E për dy të fort asot në Elbasan. Që thua? GH 27 vjesht dhe BL 53. A me më shumë gjithë. Jo, po, nga mua. Më fali mua. Këni thonë që do kete dhe në nivel ministra, shumë? Desharova pare, po urime për 20 vjetorin. Sa ure? 10. 10 vjetorin, jo? Ja, rjedhje informacioni. Po, ka e rektë. 20 e tharë që do ju t'i ti nga tronja njerëzit më rëmë. Suksese, nga këna. Shumë e bukur. A, prokuror, faleminderit. Miru papi. Faleminderit. A, Margoni. A, kuptove gjëti? Po, e kuptova. Ti e shumë e bukur. O, mirë, përbes. Po, këtë ataj, që ata, asit e të edhe, ti e shumë e bukur dhe rjedhje informacioni, kaj. Tani, Goni, unë duat të ti. Re, po, si e zbuloj botën Kristofor Kolombi? Si e zbuloj botën Kristofor Kolombi? Beqar. Si beqar. Beqar. Si beqar. Beqar, sepse po të ishte martuar, zotë të zbulon të e sa të ishte gjallë. Mi imaginon mua Kristofor Kolombi di? Po. Okej, gruaja ime Kosandina. I dhe muno Kosandina, e, dhe vetë të zbuloj botën. Qa po të të zbulon? Ti së më zbulon do të mua, të zbulon është botën. Shne ti që të zbulon është botën. Nuk ka një tjetër të zbulon botën, të zbulon është ti. Pastaj, ke familje ti, ke shoqëri ti, që do me thënë kjo? Pastaj, unë i themë që bretëresha, do shesi gjithë pasurin, e këtë, që shkën bretëresh që shetë pasurin? Pasë të jetë dhe në? Pandaj, po të themë, ngullë e mirë në kokë. Nuk ke për ta zbuluar botën, e disha lëri budalliqet edhe gullu këtu rinë në shpi. Që do ndodhë të me Kristofor Kolombi, po të ishën si puna ime i martuar. Ishte beqarë, zbuloj botën, mrekulli. Oke, e këmtova. Shumë qartë, shumë qartë. Kërbe në gune. Au, Flori! Ku je, Flori, ku je? Ku je, thët. Mos qofsha. O pëse, më, Flori? Pa ja kërkoj nuse, unë. Gjofshme. A, kërkoj nuse këtu? Unë të kërkoj me nuse. Po më digjove me mua të kërkoj nuse, gone të pytë ma besh. Vërtet... Vërtet dhe të gjarë, mua pe asaj nuse më gjithi belaja. Qo belaja? Po të zhejmë trazira, ore, pash trazira, gone. Po, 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 mos ke kapur në donjën që ka shumë letër e të kam të lëndisër kështë. Vërtiti kitje, hehehe. Po, dhe një kjo është kanë modja. Rizë dhe ta kam i natin ty se po të kishe ardhur ti nuse në fshat, zë kësha përfunduar këshune. Të tuar? E të mjatë të t'i qënë bashkuar? Vërtet e këtje. Po, vërtet e këtje, se shë vërtet e ka mund. Ore, gone. Urdra. Ishi një tuf me quna. Jo. Ore, ishi një tuf me quna, po të në qiran. Ta e të veshur me të zejza, me pyra në përduar. Po, e cja unë, ma afrojt njerë nga këta, se qarë po më thosht e unë s'pej merja vesh fare. Po? Në fund fare më tha italian. Po, unë nga që se mora vesh, i them, si, me ti thënë si unë, gone, nuk preka me tokë, po të thejme. Në bëndë të zbeti. Do të në qënë ata huliganët e Feyenoordit, ka marë për italianë. Po i këtë në si, po, ata ka një. Unë po të thejmë, po shikoja me plakën televizor nga spitali. Edhe po rini njerin ata. Po me qarës po i binin, gone. Ore me shishe, ore me tavolin, ore me karik. Me karik e kokës, po, po. E kemi parë këtë skenë. Po, i thejmë unë mamas këte, po që i ka Raul, moj, se mu as më ben as gjë. Ore, budala, thët, pa i e tije. Të ti kur në vëzmë. O, sa keqë. Edhe këtu maroj tani, si ndave mëndje? Nusja të atje. E, për nusën, qa dhe?
Më shkrojti njerëra në Facebook. Një Adela Pink. Si kështë? Adela Pink. Adela Pink. Sa i mirë ishte, Ogone. A, më qafsh. Ta shikoje nga fotot, të mirë të më qafë. A, që mirë ishte. Rash në dashuri direkt, po të themore, sa i pash fotot. Po, duke është i bjën dashuri me njerë. Ore, me njerë, po të më shkrojti. Vërtet të të qafë. Më dërgoj një doqëkë kjo ma. I dërgova dhe unë një doqëkë. Më falë, të të padashje. Pëska e gjaj dhe mund sa i nëndot të padashje. Jo si e ti, po si janë mune, jo nga je, po nga je ti, në jo po këte, po ande, kishtë e vajtur orë agone tre e natës. Ajë shumë e kësham bajtur me mua betë. Po, apaj forte, të mbanë kë? Se më zinë të me gjumja. E jo. Nuk më zinë të me gjumë i gone, sa jo ishte fikë si që kisha e ndërruar unë. A, më sa. Shumë e fatë. Era e dytë një jetën ti me gone që më ndodhë se që mos më zinë të gjumë. Po pëse e në parë, kur të ka ndodhur? E në parë, kur e rëdhen miset këtu në Alfazar. A, të misë universës. Po ku takove me këtëre? Nuk u takova, dale se takova më dhonë, po të themu asë më zinë të gjumë i fare, po të them. I them kësaj, qëpë se i bet me i them të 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 gjoj njërë zenë unë ty. E disa doja t'ja gjoja zenë gone. Ka të drejtë. Sot ma, unë s'ka më ofertë, sot. Ti s'ke ofertë, një të vajtur në dyqanë unë, i bera ofertën, i ova edhe 20.000 lekë që ti kishte. Që kësë romantik. Romantik, pa, e taman, pa dashuria e kanë, kësa këvica. Të ti t'i kishtje. Pas ja ca ditë është gone, vetë me këta në telefon, unë më njëzë drejkë dark, më njëzë drejkë dark. E dashuria kështë? Dhe po të dhej më mishë i përkëvriza ma bëndë. Pa, pa, pa. Më thotë kjo mua rejtë, thotë kam nja dy probleme, nja dy ale familjare, thotë më duhen ca lekë. Një të vajtur gone, një të marë kredi, një të jadërguar lekë. Qatë, sa kredi mëre? Kredi? E. 2 milion. Ha? Sa mërë ure? 2 milion lekë, se aqë mjefte banga se si shë në punë, se po të mjefte më shumë do merja unë. Ja, dhe 2 milion asaj? Jo, 23.000 mbajta për vete, të tjera atë ja dërgohë vasa. Wow, wow, wow. A dërgohë vasa, e qa këtë da. E po bravo qëmë. Bravo, qëmë. Shka kja, kja. No, bravo qëmë. I dhejmë unë të ashi, mo i dhejmë se këtë ashi lekët i dërgohë për të foljur foljëm. Të ashi kur do takojmë, jese unë plasa. Dhe ma të takojmë jetë nga liqeni. Unë thot do mbaj banane në dorë, ti do mbash portokalli që të njojmë njëri titrin më mirë. A, sa bukur, a më përqenjë do takime të që. Vejte unë nga liqeni gone, prit e s'ka. Se, nuk e rrit ka gënjër. Pas nga gjusë more gone, vjen një djallë 2 metra i gjatë me banane në dorë, më shikon të mua këshu. Po me sigurim. Doja këtë kapur mesajet besoj në një vlad, doja këtë kapur mesajet në një vlad, doja afrme dhe... Ka kapur mesajet në një vlad dhe t'karë vlaj. Vërtit e ka kjo, e? A te me ndova e unë. Po? E tremba. Të drejt ke? Po e ta për nga rruga unë. Kër do t'i më vjen kjo më zëtë nga Flori, jam Adela, thot. Zeri ndone e kishtë e fiks. Qa thua? Për zotin. Një të më kapur nga krau gone, a i shtynë dhe për nga ferat e liqenit, unë shtuja për nga rruga. A i shtynë dhe për nga ferat e liqenit, unë shtuja për nga rruga. Të të që shtynë dhe në shumë me. Edhe pastaj? Unë thashtë dhe donë dhe të më rinte, pa i zdonë dhe të më rinte, aj. Trazira gone, trazira gone. Do t'i në një moment kërse kishte e mendje në këj gone i bërti ta kamer e fshete. Ja kam futur rap, i taj shka me tur me rap gone, sa kur ktheva kokën e librash dhe pashti isha pa bluzë. Qa thua mëj, kamer e fshete? Kamer e fshete. Kamer e fshete. Kare erdi prapo, i ka gone. Kalojmë që i ka ndenë nga familja moderne? Po, kalojmë. Ha? Që dhe aty, bejgjoz, skazino, këto. Okej? Okej, indi e këmë atër. Familja moderne. E të mërshme, pas ka thëmë kjo në Kim Kardashian, për të mbetur e re dhe e bukur, jam gati të ha... Edim, edim. A, ba, sa për informacion. Po për të ndruar mua betim, pa dakor. Për të ndruar është këj mua bet. E më dakor, të vaj. Të drejtë, unë nuk di që të themdo me dhe, unë duha t'ju kërkoj u falje, ju kam shkatruar, nuk kam... Nuk e di, nuk e di, nuk meritoj ma zja, unë jam kotë, unë jam një djallë kotë. Unë vide shkatroj shpine nusës time, nusës time tashme. Unë t'luaj bëgjot. O dhëndër,
Dhe kjo babin këtu, mos e dëno, mos e gjyko veten kaq ashpër. Shka, unë nuk të besoj për veten time. Po ka bërë që ka bërë. Po nuk të besoj. Vesi del me shpirtin, është smundje. Pa mirë me dhe mua shpirti më ka dalë duke lojtur. Ta shiti, mame. A kësha e dhe halën e tyra. Edhe shpirti dhe lekët dalin një shpirtin. Pakinën e, shpine, të ka të ndisë unë juve në shpi me qera. Ashtë. Ta i ku i ku ta këti. Tani, nemi të rritë, do punojmë, do blejmë një shpëpit të re. Mos e lëshove të kështu. Dako, ta shi, li mami, gjon që a thot a i që nuk ka tërmën të më që të meret të atë kërapë si se beson të të. Kur, kur me? Kur me? A shë bëtë kërë, a i po e dha pjallën nuk diskutohet. Hëmir, vë si të ari unë dhe me unë. Po më së përsërit e të më, po të them. Moj krenare, po të ludhe, mua më vjen për të vjellë, tani unë kujtoj ku marim bijozin, mua më vjen për të vjellë. Për të ro! Mos ma kujto me. Qife, a i duke që në qere, është keq fare. Po, leta shi, o krenare, po leta shi, dhe gjo babi këtu. Se, ta ndroj mua beti të ashti, ti e burë dhe unë kam besim të ty. Po, mirë. Pune madhe, dhe gjo këtu. Si janë në shtëpia, babi, mamaja, si janë? E? Si s'kemi pjotur fare? Mirë, janë në fshatë. Në fshatë? Janë në fshatë, baba i ka qenë inxinjer. Po. Jetonin mirë e bukur në qytet. Po. Sa bën leket për shpinë, thashun... Ta do t'i prishin me shpinë, më mirë t'i prishin unë që kishim dhe një gjithë tjetër. Do t'i që i lasin në kumar, ike në fshatë. Në fshatë? Pa e ka patu render, babaj t'i ishte bari. Që bari? Nuk e ka shumë problem. Unon, shumë e bagetime. Po mamaja? Mamaja Milgomari. Që? Lofën, do me dhe që meren. Sa romantike më krenare. O, sa kefi që është në fshatë. Mërë po ka nikur nga ka halli, more, o, mullarë. E dy gjondit që të të pojo, inxinjer burri botës. Edhe meret me baktitani. A, që ishit e shtëpin të atyre? Shtë bëf, fja, së bëf, fja. E, iku, iku, punë e madhe të që. Ashtu ju se me dhe unë gjithmonë, qar iku, iku, po qajnë në telefon, qajnë, qar të bëjnë, man. Mirë, Tiridon, të ashti unë besoj të kë ripërtëritja e njëriut. Kam fëmi vetë, po ama në shpi nuk bani një njëri se ty, a? Po s'ke mund ti nuk keqë më... Ashtala me djali, unë jam shumë i kënajqën e ty. Arila nuk... I lumë të më të më thëmë që valga ime ka një burës që ti. Nuk e një shmë doni. Nuk e një që më doni me, jam kotë, po jo, dhe më shkatrova. Po mos folë më kërë, më të ridotë, po nuk të ridotë në kjo. Po jo, më zërajnë... Po mos të do së muresh! U, kjo këshu, jo këshu të shi që ke këto mua bete. Po li kë, mullarë, ti që edhe ditën kërë u martove me mua, sa desha unë të të puthja, penjë dalën dyshe dhe deshe të jepje verorën. Edhe mle mua me buzët najë. A bashkë më ti, ti të puthja papo, dalën dyshe, ku të shikoja? O shki. Një mjerum për hatër të vajzës, hajde, po ta falë edhe këtë radhë. Krenare. Jo vetë për herë hatër të vajzës, po da i gjelë shumë i mirë. Për kokën tënde, po. Për kokën tënde të thotë, për kokën time, për kokën tuaj, për zotin e madhë. O ne pëllere kokën time ti. E me lena ta shi të zembe. E me vetë mos së fuqë, këtë betoj djali. Ma dalë të ka shesh. E shdu si kush ku mari, krenare. Sa më shumë të bëshbe, a shumë mire. Të besoj. Nuk luaj me, po thë. A shë luaj me? Shpirti. Betoj dhe njerë. Po... Paq, mos e thuaj. Dere, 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 po ju besoj. Oke. Hajde, perëndia ju patë. Bravo, mami, se rëndësishme është që unë fitova një njeri. Kjo, kjo është më... Edhe unë e lash bizhozin e MX. Kru, barazim. Shumë mirë. Shumë mirë. Ore. Shumë mirë. E ke lëndja po do e lesh? E ka lëndë mua. E kam lëndë jove X. E ka lëndë. E kam... Ka theme, a vashmo se na bëre musi hëtuse në këtë shtëpi. Nuk u zëmë të flasim, se kur jam në gjyq, më duket. Adi, si shpuna, ti ki unë të vazhdoj pak punë. Po do shkosh, mëj. Me shoshet e mija, kam një punë ashtu. Po mirë, më ikë, punë e madhe, vazhdo. Dhe të shfaq. Që ka që? Po të thash pra, qëraja, dritat, uj, edhe perdet. Se kam punë vetë pa. Diridon, qa ke më të patë? Diridon, qa ke? Ika unë. Miru pafshim, pa berak. Su në djerë mirë. Ua, që ishte si mizë e vogël në afu direkë shumë. A vash, a vash. Mirë, rinjë rehat, juve unë për iki që të bëjtarë të në të festojnë të. Ik në se babit, ik, ik. Peshqint. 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 Dritat, uj, edhe perdet. Babi. Urdro. Kam gjelur pa telefon. Pa telefon dhe më thua mua?
Ngel atësh, kam ngelur. Po pa telefon, e ka thënë Stalini, pa komunikim, s'ka komand. Pa komand, s'ka fitore. Duhet pa tjetër celulari. Po e mendova kështu. Shiko, heqim gjusë ma dhejmë celular për ty. Jo, unë them kështu, dhe mërë. 500 ishin këtu. 500. A i luajmë. E da të thëmë. Po të ngele një distanë. Shiko, marrë bëshko, marrë. Betohen, është kërë e fërë. Se po të flasit birin tim. Po të jetë e fundit, ama. Të betohen, është kërë. Se sa mësumë betohesh, a që mësumë besoj. Të betohen, është kërë. Për të lekë. është kërë. Dako. Qa do t'i lozim? Po këtu është me bukra, do me thënë, se unë vërtit do t'a lia, po tani kur të vjen kjo mësion nuk... Krimi dhe mua mordial... Po jo, po... Qa do t'i lozim? Êshtë kjo mua beti i presidentit. I presidentit? Edhe këta kam filluar që edhi në baste. Edhe presidenti është në baste? Presidenti është në baste. Si është? Shumë për shembul, i Krishter e kështë 2.8. Po? Musliman 3.2. Po Bektashi? Bektashi. Bektashi nuk e mbante, po duhet ta kombinoje me ndojnë ndeshje ti. Mos e nga trofet, lërë, mos e fut fare këtë bast. Si mashkull, ishte 1.9. 1.9? Femër ishte 2.8. Nga gjini as një anse, këto salatat që quen? Homoseksual. 300. Jo, me të mos nga tarzo, dhe jo mua. Jam shumë i sigur që mund t'jetë burë, i vënd 250. Po, t'i jo, po si kur ta kombinojme dhe se, për shambull, ishte burë nga Tirana, e kështë 7.8. Ishte burë nga Durrësi. Nga Tropoja, pasaj kështë 28. Po nga Skrapari? Skrapari e kështë shumë, pasaj 1.000. 1.000? E, se kap, mos t'i vëm kotë paratë. Po si do t'a bëhem? Të them të vesh për TPL-e në zbesoj. Ua? Se? Atere 500. 500? Do t'i edhim të tëra, apo t'i edhim gjysmat mashkull, gjysmat femër, që t'i jemi brenda të dalim e tona të fërë. E, jojës. Si kësë më të rejtë kjo punë e presidenti mua, se në fundit të në ata që duhet jetë në një gjithë që e rotullon kryeministri, na ikim para të kotë për mendimin tim. E përsi do të abem, do luajmë këtë ndeshjet. Këtë ndeshjet shka? Këto eliminatore, qërë janë këto... Play-off? Play-off. Do t'i luajmë, po të vetit, do me thënë, si shdi vetë, mos më ndërhyjë që... Jo, si së ndërhyjën? E mbaj unë përsi. Absolutisht së ndërhyjën? Jo, absolutisht. Dhe jo, po është e sigur do fitosh. Po në 100% e sigur. 100% e sigur. Dhe është e funditer. E funditer. Po mirë, më falë. Po. Po sigur ti të mos fitosh. Po. Po sfitova unë, do iki unë do t'i ve. Po. Ti do t'a kuptosh se unë nuk do këtheme. Mirë me gasë, ti si, po mirë jemi... Shkëllqirë, fa! Edhe unë shkëllqirë! Unë shkëllqirë! Ua, po që ke këtë thëmi? Ua, hapi gabot, mo, hapi shikë! Ka vajtur nafta me 2500 lekë, me këtë erda që nga Gjirokastra! Qa thua, moj? Po shi, mo! Ua! Kjena Gjirokastra me këtë? Me këtë, mo, pasha, që pa... A, sa ore bëre? Qorë, mo, jam njësu që të hënën, mo, tani sa parkova! Ua, me këtë që të hënë? Po shima, përka. Po sarë, Gjon, që ga tja, po e karikone për qytete. Êshtë ekonomik shumë, o përshat. Ekonomik, e? Une bëjmë qudira, mo qemi neve. Po e dimi. Ne madje kemi hequ nga përdorimi lukën e gjedhës. Se me qa përdorni? Lukë qaj, mo. Ua? Po për pjatë? Për pjatat përdorimi tavdat e duhanit. E, mirë, mirë. E pra, po mirë, ha pak të teproj. Ka shumë drejt, po. Po, mi, që bëhet të ndena Gjirokastra? Të tërë mirë, mi. E, që të themo goneziku. A ta familja të tërë mirë, babaj, mamaj të tërë... Babaj, më pasha. Mirë, pëse shka babaj? Kishtë mundes jodi. Jodi? Po, si. Temi s'pa jodi Gjirokastrë? Vajti në spital, më pasha, babaj. Babaj në spital? E, edhe i tha doktori duhet të bëq plajji, tha. Thua, mi, e të bëq... U bë babaj, ua, që të themo, kokoshi një thel. Na, mo, ka që koqe lotit, që koqe breshëri. O
po mënde, tha, o reflektoj, tha, se kam kursier një jetë të tërë, tha. Tani, tha, o shpenzoj, buni gati, tha, se o t'ju nxjerr jashtë kufirit. Uj, edhe i këtë jashtë shtetit mi? Që jashtë shtetit, mo në Sarand? U, po, të mamë, të vazë. Në, që pjetë? Po... Edhe u bërëm gati që thua ti, mbushëm termusin edhe u nisëm për Sarand. A ka leze termusin, mbushëm e ushqime, adhe me mishë të pjekur, me gjëra që ti kërë gati, pra ti, dhe venin në detë për jod. Që thua, mo? Një uj me aku dhe dhe katër gota. Katër gota? Po pse më për katër gota? Ajo, ma, po. Pse mjafton një termus? We, po pse paku i ka deti mo pasha? A, ke të drejtë për të edhe. Po, rruga i lodi... Pastaj babai që thua ti kishte marrë dhe një kadham që të kapte peshq. O, sa mirë, po kadham i besoj kaq. Që të kapte peshq. O, ju, lodi, rruga se... Me, të zina... Le, mo se pjetë mo pasha, në shapamosi, thuaj. Shapamosi. Se unisëm neve që thua ti, edhe po kura doli një makina atje për para, në rrugë, mo, i zi. Edhe ishte një fëmi i vogël që ante akudhorit e ka makina. Na Xhami? Na Xhami, mo, një të pare rvisi, krap një të nëzirë dorën i rëmbehu atë akudhorin ati a djarit, vukëm atë gazit të shahodin në muzin. E një akudhore mi... Shtë të themo, o, izi? Shtë të themo, i qosu? Po, mirë, po, me plajin, mi shkuatë... U është këtë njërë fare, u është të themo, pasha? Shtë të themo? Jetë luksi, mo, u shtrivëm atje në Zhavor. Në Zhavor? Po si, mama i arrin të atje kështu mu si balena blu dukej. Uj, shtua mi, po ti, u zhide mi. Unë rria në dje dhe atje, mo, pasha, edhe kisha marrë qa bateri, karikoja, me dje. Bravo t'jo, po babi. Babi i shkreti, rrinte në uj, mo, ju fi shkënduart. I vinte aj uj mu këtu, do ti, ne thamë se rrinte për jodin aj. Erdi një dadhë gemave, fap, një tamar ujnë kështu, shikojnë babaj nesi shatërvan. Shtua mi, i zori, e? Shtë të kemë, mëntës. Po, si shkoj, mi, si shkoj. Mirë, më pasha, mirë, kështë. Mirë, shkëllë kjerë farë, por nga Saranda, morët në një gjërë, kështë se Saranda... Po, unë jam ndjenë dritur, mu. Shtua mi. Që jam unë, mu, ashtu të si do, unë jam e reguda, mu. E dimi. Mora suvenire, më pasha. E sa dhe për mua? E, shtë të themë, po, pëse që jam unë, mu, ashtu kote? Uaj, nuk ma priste mëndja mi. Mua, po që duha gurinu? Ti, mo, we, po na qavën kokën, mo, na thonë për gjirokastritët që se japi një gurë të qash kokën. Na, mo, pasha, mere! Edhe, qa të bëjnë me këtë? Ndaq mbaje, ndaq qaje! Në përgjithësi, në artistët e humorit jemi dhe vëzhgus realitetit. Në fund-fundit, ky është edhe misioni ynë. Marim, e kemi thënë gjithmonë, Shqipëria reale në trajtën satirike, komike të saj, e trajtuar këtu në skenën e Alpazar. Dhe realisht, në qofse një njeri punon mirë, nuk ka nevojë ti thuash ti bravo që po punon mirë. Dhe ti thuash, dhe bravo, por kryesisht ne merremi me ato që janë probleme të meta. Ne kemi një kryeministër, për shembull, që në qofse shkon në një spital, nuk pyet ta supozoj për pacientin, thotë, "Ba, sa dritare të bukura që kemi bërë." O, asë e kemi bërë këtë fasadën, bravo, ja, se e shqeveria jonë, se t'ishtë a i qof largu, ha, ju tani do ishit, tu do kalonin mindë. Dhe, ne nuk kemi një aktor që imiton e diramën, po ne veshim lëkurën e personajit kryeministrit, dhe e kemi sot këtu, kryeministri vizit në spital, e ndjekim. Ja, arritëm dhe në spital. Ua, u spital pëse ardhëm në shef apo jesë murti? E, kam qik temperatur. Pa që ardhë tua, hajdi këtu? Ja... Mja me qa bëndë... Mja, qa temperatur e të? Mja me se lenam, di lenam, se thonë ka ardhur kryeministri, ka shkërëm bëllet. Sa bukur ka dalë, sa bukur. E? Ua, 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 ha! Përshëndetje, zoshtë. Sjeni. Mirë. Përshëndetje. Mirësër dhe. Mirësër dhe. Ha? Si ju duket spitali i rekonstruktuar? A, një mrekulli. Mrekulli, mrekulli. Shumë bukur. Faleminderit shumë. Sa bukur ka dalë tavani, ha? Me gjitha jo, boja e shilet ishte si me ndezur duhet ishte. Aha. E. Po në dizeni më, veni flakën të avani që në rrinja dhe kohë. Nga me t'injatë. Jo, për t'a vejta. Ndime se në të përvej, boja t'jet me ndezur, thash. Shumë bukur ka dalë, se edhe njyrat ka të bëjshumë.
Po i kombinove mirë ngjyrat, edhe shërohesh, kthej në ilaç, e kuptoni apo jo? Wow, faleminderit. Si jeni? Mirë, faleminderit. Si dukesh? Po, çka më tjetër jam. Ja, si më nderosur jam. Pse? Po, jam sëmur o vdiqa. E po, mirë, mirë. Na që sëri do të kem, po rishtrirë. Po shtrirë. Më kam edhe u të urakun aty. Shumë mirë, shumë mirë. Rini, mi qatë bëjo, zotë kërë. Shumë mirë, shtrirë. Si të duket krevati? Po, krevati i shkëllqyër, orë. Shkjo qa... Unë që të duart e kemë të faleminderit shumë. Ska gjë, ska gjë. A, ma i laqe ska. Ojo, për s'pot, për i laqe të unë. Krevati si të duket, po thë. Po, krevati të thash, orë. Shkëllqyër të thash, orë. Krevati mirë. Po, shumë. I rehaqëm. Po, i rehaqëm, orë, i rehaqëm. Sa bukur kemi arre duar, apo jo? Po, unë që në duart e dhe kemë të thash, orë. Ashtu e. Po, ja. Unë jam që këshu si pa qefë. E po s'kallë, më mirë do bësh. Edhe kam edhe që këdhimi edhe nuk e ndjej mirë krevati, si ka poshë i therë. E po s'kallë, më mirë do bësh. Ama, ila që s'ka. O, po, zoti pacient, zoti pacient, krevati është shumë mirë, ju kemi lëme pamje nga djeli, po me një vitaminën të. Shiko, qarë pamje e keni njërë. Si këshu kreministrë. Gjithë ditën bje djeli këtë. Shiko, sh Oj ti, po të dash 5.000 leka u gjerë da këtu. Zotrit, lutem shumë, a? Nuk t'i kërkova, unë vetëmi dhe. Jo, të lutem, zotit kriministër, të më falë. Po t'ani durat për ne pranon dhe mreti, e zë gjohë si lumir me mua se ta ulko. Ne, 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 Ska parë se po të shkojnë në spital privat, e... Të rjepin, të rjepin. Shive sa qeco dhe në gjyra. Po dritaret sa të bukra, ka dalë dërko. Shkoj dritaret, shikoj. Nuk e ditë. I kam porositur nga ato... Dopjo gjam. Dopjo gjam, dopjo gjam. Uaj, di që ndodhi sot, zotë kryeministër? Ha, pa dritaret, për të ajrosur në qik, di hynë të dhe djeli, zotë rautes. Kur, më dukë si kur më hyrja autobuzin në dhoma, i shumë zhurmë. Zhurmë. Parajs, ures vjen asë një zhurmë nga jashtë. Në më shiko sa bukra pojë. Falemderit. Dritaret të shkëllqyre. Dritaret janë mirë, dritaret. Ure i kini gjamë fare. Edhe ku shona jashtë unë, që njerëzit duke se ku la fose pase. Shi sa bukra. Ama, ila që s'ka. Zoti, zoti kryeministër. Ure, s'ka marrë për ila që, merve shumë. S'ka marrë të urdro. Zoti kryeministër. Dritarët janë të temperuar, me gaz nga përëndar, nuk kryojnë azafull, madje, madje, infermjera mjesë për mjesë nga përdorë dhe për pasqyrë. Mu se tipë që ankojë të trije. Qa ke që ankojë, për dhe i laqe do ketë, unë sot kam ardhur për të inaugurar spitalin, e përtona për e. Akordore. Wow, shkjo me dyshe menë të i sabur. Nuk di. Ta bukri kanë kombinuar në gjyra, si mozaik i kanë bërshi sabur. Êshtë parket, e? Parket. Parket. Wow, sa bukri kanë... Êshtë drunë, sa bukri. E mo, si të duket parketi, si të duket... Po parketje, po krevatje. Po parketin e keni të shkëllpjarë, po të gjithan që keni dritë, shumë dritë më të ndesë. Do, do, do. Më të keshur. Mund të aluem, pra, mund të aluem, shumë bukri. Po, zoti kryeministre, i laqe s'ka. Ore, më falë, ti... Urdo, zoti kryeministër? Sa vjetë keni ju në këtë profesion? 20 vjetë, zoti kryeministër. Po, keni parë kushtet të tila? Jo, asë njerë, kur? Por qërë, po më vjenë të shtrojnë vetë, kanë e dhonë boshme, kanë e dhonë boshme. Jo, zoti kryeministër, zoti rjarë kohë, sepse ne dikur operoni mes shiu dhe erës. Ne rrinë një ditë në operacion për 5... Për 5 kile arra, zoti kryeministër. Ushtë me mizerabër. Kurse e sot. Me qatër, më me qatër në kokë, more. Qa kishte jashtë, hynë të brënda. Më të asim për sot. Sot është tjetër gjë, zoti kryeministër. Normal. Po sot ke qeftë ishtë në salë të operimi. Ashtu. Po ju ditën edhe deltit e në të nga salë operimi. Po, po, po. Aqë mirë është. Ditonë, nga 15 milionë. Në morë. Në morë. Më duat rinë spitalë. Po si rëshket bisturia, zoti kryeministër. Jo, jo, s'keni fajt, se ky kërkon kone qofte largut. Ashtë. E të finte me mi unë dashin e krevat. Ky të finte kokën këte mi u andej. Kar më thua, për zotri. Që qa kusht e kemim. Ashtu, s'ke të drejt. A, pra. E shumë të drejt. A, këte më thua. Ama, ila që kishte. O, zotri. Më fajt, zoti kryeministër, i dashur pacient. Njeri ju shërojt dhe pa ilaqe. Ashtu. Ose tri.
Tani ti gjithë ky burri shtrir aty. Çao mor me ilaçet te farmacia për ballë spitalit aty tani ke shtriti. Edhe çao bli ilaçet. Mirë thot, 500 breshka ti, aty ka urën ilaçet. Zoti kryeminist. Po ilaçet janë me lekë atje. U, pse shefi do ti blej ty ilaçet? Rregull, ti. Po zoti kryeminist. Tani për kushtet pa lekë çto zoti. Për kushtet janë optimale zoti kryeminist. Bravo, pacienti të vi, të shtrihet, të haj, të pi, si në hotel me pesyje, mos më harokse. Zoti kryeministër, ju na keni bërë ëndër realitet. A, bra, këtë mos. Je fal punës tuaj që keni insistuar kaq shumë, sot kemi një nga spitalet më të mira në rajon. Na ka zi di gjithë rajoni, zoti kryeministër. Gjithë Europa. Gjithë Europa. Edhe më mirë, edhe më mirë do të bëj. Faleminderit. Ju faleminderit. Tashti, zoti kryeministër, ne vërtet ilaçe s'kemi. S'kemi. Po. Duhet durim bër? Po si s'do durim? Ne nuk muaj, po presim edhe i çik. Bravo. Ama ke qeft rish. Po punë të mira bën avash avash. Avash avash. Ja si, pillni ju gratë, një nga një apo dy nga dy për shembull. Un kam binja. Ja, si sa çamë? Binja. E po ja. Ja ke qelluar ti fillore. Bravo, sa e bravo. Qyqja, po këto që pillin si maset. E me mjati tash. Ti pil për vetës e mbetë kështu një zë. Mos ti edhe s'pallë. E, dëgjoj tashi. E kupton tashi çka kushte keni këtu në spital apo jo? Kuptoj. Pra punë mira bën avash avash në fillim spitali, krevatët, ambientet, pastaj dhe ilaçe do vin apo jo s'është kjo? Po pa diskutim zoti. E kupton apo jo? E kuptoj po. Ilaçe s'ka. O! A unë lodhi ma. Do mbyll gjoj. Më bëre edhe mua me dhimbje koke. Bjer me një paracetamol bjer. Një paracetamol tani se... Shefi, je mirë? Ima... Një paracetamol, thash. Kemi. Kemi, zotë. As paracetamol nuk keni me të zash? Ska, jo. I presi. Wow! O, zotë i kryeministër. Urdro. Ngrije kokën latë, ngrije. Shiko tavanin. Aha. Hop! Ushirove vete! Dhe pikrisht në këtë mbrëmje ndryshe, në këtë natë ndryshe të Alpazar, në këtë sezon të 10, përfundim sezonit të 10 të saj, ne ndryshe të quajmë ditëlindja e 10 e Alpazar, ne do të shprehim falënderimin dhe minjonin, respektin për ata që na kanë mbështetur në kohë, në kohë, në vite dhe në vite. Në mënyrë të veçantë, një falënderim special, minjonin e thellë, shkon për perandorin e biznesit shqiptar Agna Group. Me brendet e saj. Bira Elbar, birë për mish të vërtet. Uj Glina, një jetë me ju. Si dhe makaronat Misko, makaronat më të shishme në tryezën shqiptare. Faleminderit Agna Group, faleminderit Vasil Naci. Dhe, si sa thash që në këtë mbrëmje, ne do të rkasim me birën Elbar, se është bira për mish të vërtet, por jo vetëm në të dy. Inge, do të rkasim me të gjithë këta... Gjith. Që janë sot dhe na e bëjnë kaj të bukur këtë mbrëmje. Faleminderit edhe njëherë. Një falënderim special shkon për Noval Diagnostik. Ofron siguri dhe besueshmëri për kryerjen e të gjitha analizave të gjakut. Paketa check-up, analiza biokimike, analiza hematologjike, analiza imunologjike, analiza alergjike, analizat biologjisë molekulare dhe serologjisë infektive. Aparaturat të teknologjisë së fundit, stafi specializuar, shërbim militar dhe kosto e përballueshme nga të gjithë. Kujdesuni për veten dhe familjen. Drejtoni te Noval Diagnostik. E gjeni në zemër të Tiranës te kryqëzimi i Radio Televizionit Shqiptar ose në numrin e telefonit që shfaqet në ekran. Mund ta ndiqni. Faleminderit Noval Diagnostik. Oddio, chi è arrivata? Ciao, nonna mia, come stai? Ma stai bene? E me lole, non capisci dove che dovini, mne? Ma no, che sorpresa! Oh, madame, ma come stai? Grazie, grazie mille, madame. Ma come sei fatta bella? Lole, madame,
nise asaj, e? Mua hajde në nane, e? Nona, ma ti, tu sei una scala più alta, ma l'arte, tu sei... Oddio, ti sei meravigliosa, meravigliosa creatura. Se mos më shave se ta bëra gropa. Jo, ma dai, accomodatevi. Ta vezoni. Grazie mille. Hajde me qyqe, hajde. Nane. Ma dai. Të bukur shumë e ka qelba, e. Familje mirë. Fitojnë le kjo, italian, gajtë. Fitojnë, e? Një si kjo të kesha ne, i thua pukaraleku të tutje. E me qëronu. Po si me. Po vetëm shtrinë lesh këtu me. Këtu dhe e shtrinë dhe e dredhin, këtu e dredhin. E me qëronu. Po. Këtu e dredhin me. Këtu me këtu vene, berberi të vene, këtu është gratë. E? Po do këtë në një domë të fshet që e dredhin se këtu nuk e dredhin në shesh. Me mirë një atë, një, po këtu e dredhin, mos kipë. Po të gjitha paguajnë lekë që vinë këtu me. Se me fala se bën kjo, lekët i rjepë, po i rjepë. Po vinë vetëm qupa dhe të martuara, po qa vinë me? Qa nuk vinë të tëra lojët, të tëra, e? Po na ke prurë në strofë në kurvave, pëse sua? E me mirë atë, që tjetra inauguron ti me lave të pisa, arë. Ciao, benvenuti, më va, ciao. Që është që me? Grazie mille. Janë ata të katit të shtatë. E, që e katit të shtatë është me? Ka me i tuar mirë për këtë qyqen, po me këtë burë ma vrija që paska. Këtë paska bythën si pata, i kësa majtë as djatas. A ma vrija ti më? Po që ke me ti përshot që duhet u si? A i ka ngriri të tëri më, vrija gjithë për burat. Ja dreth. Themin ti që qoj, duhet ja drejt një kësaj. Kjo duhet ju aja drejt me deri ratë. E me avashti, se kur jemi pësim këtu. Kam qef të plasme, po kjo. Po do lakë, kemi arë për qef. Moj të lashtu dhe ika, po të thema. Ame, na, na. Jo që arrivaj. Hello. Hello. Oh, grazie, grazie. Erdi që rëspia anglishtes. E rëspia drejti nuk la burë, pa ndare, pa për vetë engeli. Po këte se kam parë me këte që i pas ka flokës e ata cirkut. Shoqe me shoqe do atë. Shoqe e kam, e. Do jetë qeros kjo themune dhe ka vën paruke. Se aqë ka qërjene, nuk kam parë femër. Paruke ka dorë me... Kjo ka arta shtri, nuk ka arta dredhe. Paruke ka ikë me marifet, provoja këshu kur ti të vizë, dhe gjëmë. Osi a hoqa, ja. Mja me të shi, po provoja këtë mi. Love you. He me, kjush me je. Hallo. Hi, mother Anea. E mother Anea, qaj thonë me, a mother kë. Ne, mirë je. How do you do? E, how do you do? Ska me mua, halo, aty më rogë. Hajde me, hajde, ka mirë të dy ato, hajde bashkë. Që ke këte me? Shoqja ime ngusht, Francesca. Francesca. Francesca, të bëftë me masaj mirë që jeme. Falim diri. Lokë të tua i ke, ka qurela? Të mija, po të mija. Unën, wow, unën, Në falë, me avash, avash, me avash, se se dhja, e me qelë, se më theke, shkullja se ka paruke. Po i kanë gjithur fort, po triqa, qik, triqa. Pse me të dhe, ambi ty me. Janë të mijat, janë të mijat. E, me avash, me avash. O, nana, që të interesant. Qa i bërë, me? E, puta, lasë, vijë t'i ojë në E, me avash, se përta kjo. Po që thamë? E, puta, lasë, këtë rëkit. Qa i bërë, qa i bërë, qa i bërë, qa i bërë, qa Qari bërë ashtu me, qari bërë? Ma falë me mejtova kje qeros, ka vash. A bërë për birë, në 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 në. Bëna la, që e drekit. Ja ba. E me vash, që ti. Ua. Pa shumë ka qurela i ka me që që. Mos do të rekju me fort me, se atroj kam i... O tio, ma kjare, qao. O tio. E di kjo dy hektar bëth, femër, e të keqe një Allah. Po e ka gjetur këtë të shkretin, si kur kruan dhëmët, jo si kur ta këtë burë. Shiko si i futa 3-4 në goj, bojo, ja ajo racionin, ja ajo zarba racionin, shiko e birën e botës. Po shkemo ti ku e futa e kardo dhëtë. Po përqa e për burën ba në të ajo, me. Po të do me ti, mo i ka të lashua. Po përse burë është ajme, a i ta marrë të afurë që në vesh. Për li me të afurë ku të doja, e përke. E ma, si po kjo, e ma ti, E dhe birel ba... E dhe dhe bo jo... Apo e mba për të këmërorë në dimër... Oh, ma dhjo... Po t'ja një bato... Grazie mille... Ja, qoj që e ka marë... Qaj ka 30 a 20 vjetë më të madhë se vete... Po pëse se gredhë më lartë atë fustanin, më e kënë zjerë bythën e shesh... Po mja me ti qketi... Që ka ardhë ka sot, djo mos i ne në fundë të kembe... Hiqe më hiqe fare, se mban?
Fresko e mirë me. E me që ti? E po do femra të... Po ta e kime, që do ato kur e marë aty? E nëzori pithë në shesh. Po do me femra të ndje që i gjohë, që i shalë, qartu ati, si modin, si nej, dhe në putë, kemë vetë a kemi pustanin. Në mu bashkë më kurban i qeni të lefi. Po të lashu dhe i ka... Arre fizionisë e qëllë burë, hemi dhe me, të takon mati, mu në dhatë. Se me burë, mere ta i, shikoje, nja 30 a 20 vjetë me i malë se, e ka më të malë se vetën. E ta ketë, po ka... Po që e do me, që i që a ishtë, si thes mere, arre me... Kur shmerë, si thes... A zdi ku i ka, si i ka, a tani? Po si thua ti, i ha lekët kjo si duket e dredh me nojnë tjatër. Normal. A të lumë, da është të dëbëftë me ma, jepi, ka liqimin, se jo. Nga naso lektu me, nga naso lektu, a ma. Një naftovi, da shi si t'ja prishin, së dëshë. Ja shko si hanë e pi në qyllë. Wow. Jalla, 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 si mos mash me qupe, si mos mash, jalla, sa të bukur ti ja. Dhe jo, kjo është amam si unë matë ko. Si si pime? Në mosh në saj, kështu kam qënun, po pak me e bukur se kjo. Ki? Ki me e bukur se kjo? Po si, edhe Selman Mavrin, kështu e kam patur si kjo, po pak më të shkurtër. Se dhe ju janë, he, janë Selman. Pak me shkurtër. Gëzuar i bëftë me, ma, jalla, gëzuar, jale, e gëzuar. Graci mille. E dhe hapë qështë ata fosën. Graci, o, bellenza, ma këmë si patë bella. Erdi dhe më si more palati. Bella, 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 graci mille, tjeni për te. E kanë zbritur, kushe di nga qa veture ka zbritur, ma vria. Por ime t'i qëtë, bejqim se ke mendu. Mirë, mirë shkojme, mirë, e. Mrapa në makinë, e me kjerë në në zalë, dhe të gjatë rishë në në të apë. Shka bere mirë, a shka bere. Po presim ta. Po presim, po presim. Vise të pret një makinë njashtë, jemë rëhatë. Po shpjetë, e atë shë që lepa plenë. Se droni do, do li bosh. Po shjemë për mirë, po zemra ime. Ke parë sa bukri. E, të ka fajmë. Aman mëj, aman mëj. Kër i shikon kështu, po të kujtojtë. Ko a jonë, me sishë. E di si kam qenë unë, me. Më thoshin të gjithë, në gjithë në ahjenë andeja, kur kaloja unë që pere, kaloj i borbarë, dhe thoshin. Wow! Keshe bukur shumë. Oj, a ne? Me që më zure në gojë i borbarë dhe në keqë, në njërë në teatrin. A vis kam qenë, me kam qorë, një për e mbesa e... Në ke ndjekë ato teatrot? Ndjekë. Ate borbarë dhe në me shtrigën e ke para të saj burë? E kam parë. Ajo shtriga, jalla e shtriga, me atë unë në ngështuar, me atë kurisit, ta shpif, a manë o zatë. Dë gjo, anë e... A pëse më pjote, ha? Mirë dhe i pshesë, bere këtu në shalë dhe si ajo në gjanë dhe ti. U më bashkë më kërë bërë i qërit, dë gjo, hajtë Ha? Po mëzuni, më shef, mëzuni, ta hajë qështë bësha unë rëte? Po s'bate me ujë pijafi, ma, se u bëri, zërte. Po, si urdhënon. Po, po ju, më shef, se ato fillu vetë partë, rëte, nuk fillova unë. Se fillu në atë, unë ishte e para, ato është e mrapa, unë shte, shte, ato shte, unë shte, ato shte, filletu mu për zika i zërte, shef. E më duke shte vetë, jasi me qënë këthesat të shkopetit të zbrit për logara, rëte. Po qështë bësha më runta, he? Po, po... Po jo mërbur, unë vetëm kore pash vetë në spitalër ti. Që ishi të thonë? Po, shef, po. Alë, amin të zoro? Po, që ishë bëne? Jo, jo, se ku me te, jo, jo, se ku me... Jo, te jem të thonë, e të zoro, te jem të thonë, po. Po, shef, jo bre se s'flash te, orë ti, një minutë, një minutë, ha. Po, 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 jo bre shef që ishi... Ue të zora, po prejtë prej se jo me shefin se bënë e lomë shnja, hik njerës jem të usjaru shefin e te, na qmende, ha. Po shko bre agapi, po jo me shef së spash prej jo, në qmendi agapin telefon. E në mo, shtoj ato, shtoj, po që shtë thashë unër, po si jëre? Ua, kom bëbejat. Hollandjani i parë si ka për të mdelë, bëjme që kom për t'i bërë, shef. E non, e non, e në hik shef pa merak. Fi pa brek se ota i pison të gjithë natë ka për t'arrujt që ketë qitetin, pa merak. A regull? Ajde, puq, puq.
Non. E kuna mëtën ato, mërë, halasë e kuma. Bo, vëmë më dalët. Hollandjani i parë si ka për të më dalët, për këpër tja që e stonet, më këpër ta më e të ketë, më, se nuk di që ishte i bëjë, më. O, shefta i, e ku i e mërë, mërë. Cikë ke e mërë të zoro, atë puqi qikë. Po është lefa. Atë puqi qikë. Po është lefa. Pa, pas ke përët, për e thë butri. A, jo, mërë. Pa, pas ke përët, ne imi nga ti shmëritit. A, jo, mërë, i kam bo me folë me vete, hollandest. Hollandjant? Hollandjant. Pa, i shkova ke lokalit, e i. Si, që shë thajtë, si? A, i gjeta të pi aty. Po? Njonin ma kishin bo lutës, e ma kishin hella të në trotuar. E ne i them, hello, mërë quna. Hello, më thanë dhe ato i soj. Kush më ka bo mua të qunë? Ashtu e më ka shtri për dhe? Fillon të qeshë ato. Kuj ti qeshë ti edhesh? Po e ka bo kjo, më shepit. E ka bo kjo, vetëm kjo të shtrin për dhe. E që shumë tha e te masane? I shkova t'jun, i gjeta t'u i pi. Po? Po, e në më thotë mu njonin nga to. Hajde për të majti. E një të morë Hollandez dhe parë. E një t'i morë gjithë më rralë, shtroni këtu birra t'i dash, e i ku birra parë, e i ku birra dytë, e i ku birra tretë, e i ku e birra katër, e nga birra pesmët. E t'i shim që Hollandes si krokodilja në për trotuar, o ta im, e, i kam po me fol me vete, nuk ka birë nane që ma e mu, ke kjo punë, o ta im. Të i pas ke bëm me fol me vete, po mu më bëm me fol me vete, se. Avash, urte, avash e busi kemi natë të parë. Më ku jeni juve tani, më ku jeni juve tani. Ikë në to ata im, sa sytë komët, ama një e kapa ata im. Hollandian, edhe në ta mu, i lavë kishë mësu, orë trapë në ta mu. Sa trapë, ku e ke? Tu, fëjtë e vërk mrena. Po, su në mrena direkt. Fëtë të mrena se vanë drejshun që e non që më kam bëgë të mu, si më kam rrath të mu, më kam kërët. O, ka lali, që banë të që e lali, që pa këtë që e lali, që në banë të qovë. Që banë kë e lali, se si jam Hollandes, jam ka Elbasani e la. Jem nga Elbasani, dhe, si lep qeni Hollandisht, si lep qeni Hollandisht për pysë. E, se këshu u thoni ju Hollandes, jem shqiptar, a mërë vesht? Kujto se su njëfim në ju, pse ma ke ofendu shokun tim mi ka thonë trap? Po jo... Ha, mërë falë aty! Kjo këtu e la. Unë isha të angër i bugace për qefin tim, kur vjen këtë më të më hello. Hello e lali, të ashtu në që banë e ti. A do e me ma fut mu me hello ti, se ti gjoje nuk i Hollandesa. O lali, se atap kjo e lali. I thashu që bakë shu ti e lali, se e tap fare. Unë atap thë kjo, kujti thot trap ti. Që bakë shu në kapin, unë të olik të direkt. Për të këtë këtë dhe lali. Ashtu, ha? Po, për zotin e. Se... Që thoni ju, këtë fjalla s'kemi faje, s'kemi gjëhe, po... Jo, jam shqiptare. Po, shqiptare, lali, shqiptarte, ha? Shqiptarte, ha? Shqiptarte, ha? Ku ke pate kamarier 2 metra, mërë ne për listi kemi ka gjimës metra, pas ka kamarier 2 metra këtu. Ne dëma ne afet te, shteti shqiptar dëma e afet te. Jo e lali, jam e pasani e lali. Po, shef, po, si urdonë. Po, jë, po. Ashtu, o, shumë më erë, si urdonë, hajtë. Sheref, bit pa këtu. Si urdonë të imë. Gjota he. Urna. Se mori shefin telefon. Aha. Më duket se që ka shqiptar. Për gjithë se si, ti bëm një test. Se më tha shefi e ka emrin Gentil. Si. Dila që feri Gentil. Gentil. Po e ktheu krejt, o shqiptar, talqem. Po se ktheu Hollandian të afezim direkt mrena. E këto. Billy! O Billy! Po e shoref, që shi të bo, mërbur? Sër, taj, quni kom shio të ka emri Bilbil. Po thërë më qashtu si të thashu, nërti. Si e thërrit e të erë, vërë? Gjenti. A të thërrasë i herëshu? Jo, po thërë e cupin e rabijës. O, cupo! Hajde këtu, se te... Hajde këtu, hajde më burë, se te... Gjo këtu te... Hajde, lali.
Ai, Lali, ti... Kujdes, kur fol me ne, kujdes. Kujdes. Se... Nuk ka kamarjera 2 metra këtu, a mëre vesht? A në kujdes e me gjithë këtë gjatësike për ta hongër, do të fesin mena për hollandes. Mare Lali, se po më ikin klientat pa pagu e Lali. Hik ta, hik, hik, jeli, sluturo. Rovshë Lali, maja të qiqin të lëshojt. Hik, se ta të rëgjë qiqin, nuk të e ma. Vide, vide. Avër të ip? Avër. E. Urna. Për si lefte që një hollandisht, tha e? Hollandisht për burë. Shketa me në kujë, doktor Pritësi që kanë përsh fjekë të rëti, me shë erdhe, me shë erdhe, me më tërguzi erdhe, si që kanë bë fjekë që... Këtë një përsh i kërë... Këtë rëti, se që kanë gëtë fjekë për tërma, a thut ka bërë një me në evraj marë dreshi, që kanë gëtë shimet për tërma, jo? O gjigandi i rëdit, o Herkulli Babilonis, o Alex Bisha mreti TikTokut, o java italiane, o shishtë të thamën të se mu marun këtë kërpimentet sa i mirë si jesë e në knashe. Pretët ndryshë të hajë se në kanarë gazetarët në besi mizlisi në jenë bërti. Falemderi të se edhe ti përbu e je kërshia me tortë. Muj kërshisë përbu. Muj kërshisë. Unë një mujë i këshes, për të i këshaja majtartë, është për t'i thethë, kësa e me nga ke knashtë. Kanarë njërës, të filojmë. Kanarë, me i këshë, në embë gazetarë që i mizë alisi dhe t'apshin fjëkë. Ajë pak tu. Po kjo që ka ndo, që do kjo që ka rëtë tu? A, shkata më... Kanakari, zonjë kanakari. Kananari. Një minutë që ndreshë një shefin. Si shkove të zënja kananari, shakë e si së fëllë të pëse nuk nga është të pëse se ljubithën a shef se ka arë doktorit e se shef. A, e vërteta është se my mission has ended here. Misioni im ka maruar këtu. Ujala, punë madhe se ka maru e misioni jëtë, se s'kemi e misioni qërëna. A më e vështë ajo, a në gjokë tu. Ta kesh parasi shpimeje. Kur t'hinje një krej e mrena, duhet ngrahet një bitha. Mërë e vesht a jo? Ha? Tete, mos, jo, nuk ka pëse të... Leme, ha, fëll, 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 që ke për ta, fëll. Leme të fëllë? Listen, listen, digjo, në fakt, in fact, I'm so disappointed, jam shumë e shkënjur nga Berisha. Quite. Fëll, fëll. No, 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 listen, digjo. Zonja Karakari, quite. Këndene, hëme fëll, që e shë Papa, atë jam e shkënjyre nga Zoti Berisha, unë shpresoja se Zoti Berisha do reformonte të djathën shqiptare, sepse kishtë në mbështetjen time dhe të Donald Trump, okej? Po, pas zgjedhjeve për antarët e kryesisë Partisë Demokratike, u vërtetua dhe njëherë që Partia Demokratike është vetëm parti pazare. E, gjëktu, gjëktu, matu me kërë të... Matu me kërë të fëllë... Matu me kërë të fëllë ishë për doktorin e për Partinë Demokratike, se viti fësatë, mu fëta, më levesht a jo. Shëmësi, më fëllë ashtu. Ju, zoti doktor, ju, zoti doktor, ju lobua gjithë njerëzit tuaj të afrëm të familjes, të familjes, krushqit, edhe qarë kishit të gjithë. Edhe, let me outside, and you let me outside, më let mua për jashta. Shurit të mi? Po, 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 shurit dhe tu. Shiko, ashtë akuzera. No, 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 that's terrible, no, that's terrible, ja, shëtë mërshme. Mos të thëmë u të, dhe të pshumë tani. Ashtë terrible, that's comic. Edhe, I'm leaving, edhe unë po iki me njërë nga këtu, that's shame on you, that turp të vëtë gjitha. Dhe hikin, gjë, gjë, dhe hikish një minut, një minut. Për hikë e hikë se s'na grisë bisa thartë, e më në veshë se s'kimi mërë në vepër... S'kimi në vepër me të ju, ja e te. Të vini ju pja Amerikët në apni me ne, këtu su në shalë fanoni me mekanicën dhe shakete. Hasë me të qeja në, hasë s'pjerti, hasë për Biden, hasë për Blinken, hasë për Trumpa, hasë shaka Amerika, më në bëni me në erëve. A fjallë dhe këtarë ta. Së përme muë e se... Bjerë muë e... U të që... A shëmë bëni me në... A të një më të kërë se në presi një... Në fërë përme së me të njërëzi. Shëku në gjëti shëta. Berisha, Berisha, o Berisha, o hero, ishi pria ty të do. O Berisha, o hero, ishi pria ty të do. Fëndit. O doktor i marë. Fëndit.
Peshnetje, peshnetje. Faleminderit e mirë se keni ardhë. Të dashur vlezër dhe motra. Faleminderit për supportin. Faleminderit për supportin e madh si na dha për partin. Supportin, supportin. Supportin, supportin. Për supportin e madh si na dha për partin demokratike. Faleminderit, vlezër e motra. Kushrej e kushrina. Halla, teze. Mijalare, mijavica, me rënj, me deg, me fise, me farë. Të gjithi ju ku do që jeni mbarë, fis, iberishës, qytetare katunar, që keni arë së tu ju falen e rëgjithve nga zemra, falen e rëgjithve. Erisha, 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 Erisha. Pa unë përkër në shkuar, mësiu shafafja ju drasa, mësiu majfort, në t'japin fjallin ati, gjigandi rëdë. Faleminderit. Kulla di pa pe. Faleminderit. Kulla di e fe. Faleminderit. Kulla pizë. Faleminderit. Gjigandi rëdë. Rof, ta pasha. O shatë të thëmën te se më mbarin kolpimentet nuk dishtë të thëma. Tu bo, e ka gënë gullë thëmë. O qaja ma tërtë. Fjalla për doktari. Berisha, Berisha, Berisha. O Berisha, o hero. Gjithë Shqipria ty të do. O Berisha, o hero. Gjithë Shqipria ty të do. Vlezë dhe botra, jemi mbledhë sërët në kytë shesh gjigant... Më fatë, e nga trojë gjithë më këtë më sheshin. Ju jeni për muë, frëmëzimi real dhe ideal, për të luftu e kondër shdo kundështari, kondër shdo armiku, dhe unë bëjë thiju, të qërni, në shdo më gjesë me thijen, për se të ri unë ma në pushtetin e hajdutit, kërmilenit e dvirama, Berisha, Berisha. Kush, kush të leti ta qket, kush të mori mene se e mënet mene prek, është e vëshim shqipe nuk është e letë, duhet jeni shumë vetë, se së në bëm vetë. Opsa, fukur e këto, Berisha. Bravo, bravo, falderi shumë, tete. Më ka shkatru në dhja jatë. Më ka pa shumë. Ashtë një ka kaluar emocioni në ekstazëm ka kaluar. Më shme, së në të të në dhja jatë. Filoj për pysim. Filoj me, kush e të... Tani, dimi, shiko, tani, i flisi si të urdo. O doktor! Urdër! O Gandhi shqiptar! Falemderit! O Shagardi tuteme, Shagardi! Gandhi! O Gandhi shqiptarve! Doktor! Urdër! Doktor, se s'poj përbajtë të emocionit! Urdër, për qatë kesh vretje, urt t'i shloj! Andra ime më e madhu realizu! U bëhe dhe ti, si gjithmon, kryetari, kryetarve të partijës demokratike, o doktor! Vos dhe tri! Ndikjo, mos shkaj! Pa të pilot gëzimi e kuptoj. Po se ti s'më njërë muë. Më thomë sa liberishë muë. Mu bëllë ta kisha në kokë që do bashkë kërëtarë. Nuk ka zëtë që këthe brama sa liberishë. O hero, o hero. Berisha. Berisha, Berisha. Përdej. Ta nishë u zjole edhe njërë kërëtarë. Unë mund të dhe me plot gojë se mund të vdesi qëtë kërëtarë. Kja se trafë. Jo, s'na duhet të vdesi janë në këto momente. Na duhet të jeta, liria, optimizmi, dit ma të bukra do të vinë. E këtë ju atër, një dit do të bëhet ma mirë. Të bëhet! Qose ti doktor në thumu, që vota ime hel posht dhe bo pun për të hel këte narko qeveri, unë nuk vdes. Por në momenti që ti do thush, vdis, unë do vdes, doktor. Ja, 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 duhet mbështetja juj, supporti juj. Datë 25 korike për të pas të hynë matë madhe, sa po të lirohet miku imi shtrejt, i lirë meta nga i burgë ku e kërë futë në presidencë, ne do bëhemi 4 shamusetere, atës për të staravis dërda janë. Këma futë. Je muzikë për veshtë e mi, doktor. Muzikë je për veshtë e mi. O Berisha, o hero, o që shqipria këto. Bravo, për që shumë. Te voç, bravo, ishte shumë fjallimi bukë, për jemi e fdekje me zhërë. Eftasin, edhe kësë zotria që pëngre dërën. Po, ki zëti, ki jo të fitë gjumë për leja. Jo, pas e i kara të fitë të emocione. Jo të fitë gjumë, o të fitë. Ka mërë së pëtë të doktorë, që? E vishë. Ne në portë kemi në panin, i e të posi të një panin. Ka nga tru salë. Vitore! Vitore! Vitore!
këto? Shefi tërë e thyte, është patën kush. E nga tërë me tiranit të bakatur. Shefi tërë ki, ote. Shefi të fete, ku jetë e ati? Zati qytetar, jërë një detë për së detë me kërëtaj në eritë partiz demokratike, doktor profesor Sali Berisha. Berisha! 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 O tiran! O tiran! Ti për e e kampion! E shketa mere ku je shaka ki e të... Shokërën ti ki të vetë tirara. Me që ju e fitut luftën me Amerikën, u ofen të shi kapi shporit gjithë qajnë këto, me të vina, me lullëzën, me të vina, me qapë një shkëtë. Tiron, tiron, ku pa është dhe jona. O tiron, tiron, fekja, fekja, fekja. O zë, shiko tani, kam dy fjallë për ty. Fitërja ime ka babuji në Evropë, se po në Amerikë nuk diskutohet vetë. Ka pas shumë personalitet e botërore që më kanë telefonuje. Biles edhe ambasadort, ambasadat. Verte, se më këtu, a kanë urinue ambasadort? A kanë uru ambasadort? Shiko, ata dëmuronin muhe, por zidhe të batë të djelen. Ishin pushim. Ata kuptonë dhe e kuptonë. Por, tani të hanën jetë a vazhdojnë. Nuk ka sësi, shënë si ka. Unë ka mbështetjen e ndërkomtarve. Dhe kjo, ashtë e pat diskutueshme që me kryesinere, ku vendin e rritë partizë demokratike në... Kemi për të të shpejt detë fitores, unë ju them, në shtator, zgjede të treja, qeveriere, partijet demokratike. Për te je zoti i shqiptarve majtok mërë, për ka shqiptarë zot ma shumë se sa te më të mështë atë keshë. Palmderit e te, palmderit. Kaj me zvënëmi shumë, herova me thonë, shefe jala te e emrin tima të ke lista, ku jamën? Ka shë diskutuar që, të te, ti e mbështet se me kërësor, ti pa tjetër që janë tare kërësirë, faqen e për, the, s'ka. Faqen 2, the, s'ka, në të tretë, the, s'ka, s'ka. Ska, dhe the ska, faqe për e fundi, dhe the ska, e fundi, dhe e the, se thash. Si ska? Ska s'ke fitue. S'ke fitue. S'ke fitue, the. Që e të fëllë, doktor, se më kam, si s'ke fitue, pëse s'ke fitue? Për nuk e di, ashtë votelirë, si përdoj njërëve, nuk e intimidoj njëri, shiko, do bajnë, do votoni për këtër, nuk bajnë kështu. Për që a thute, e të unë ka 2 vjetë mas bifes tonë, dhe s'ke fitue kur gjatë, e? Të ka, nuk ka vëtua ku vendi, se të dërë shumë tani. Se ku vendi, me se ka vëtu fesi jetë, tërti. Masë fëfi, tëtje, masë fëfi. Ashtu, a? Masë fëfi, tëtje, s'ke fitue dhe balë burlesh, prenoj, thuj, s'ka gja, unë do punoj për demokracinë, do punoj për Sali Berishën. E përnjë këtu pra, të këmë dhe mund demokraci, të këmë dhe mund parti, e të këmë dhe mund votë lirë, më reveshtë, ha? Mue? Te, po, jytë non grada. U të këtë, është momenti ku në fakt e bëgjdo mblomje, zbuloj diçka shumë të rëndësishme të cilët ju përfshin të gjithve. Është një informacion që na intereson të gjithë familjarëve. Kam zbuluar një vënd ku ju mund të gjeni veshje për të gjithë familjen të uaj. Veshje sportive, veshje casual, veshje për eventet më të rëndësishme të jetës tuaj edhe gjitha këto në një vënd të vetëm në Berlin Tex. Nemi shumë falenderues pasi Berlin Tex është shumë bështetë si Alpazar në këto 10 vite. Faleminderit vërtet Berlin Tex. E bëra shuti më, flak i kuq, e që në plajsh. Po që a plajsh i thua orë, ke parti ndo një fshatar që bën plajsh. Që ka fshatarë që të bën plajsh? Dhe më onë njërë, pa, i tash i ke bër plajsh të tjë flak i kuq, unë da të shrijepur. Po më orë, po ka pun fshati orë, ke korur ndo njërë barti, se shikon që më ka marrë vetë nga ana këte, se korja barin për lepur atë. Kemi pun orë në fshatë, se ti e di këshu. Qatë thot, orë ka punu me jërë. E, mirë Tyson një që ka blepur atë punë, duket se... Kush ka blepur atë me? Isha të folë për Tyson një parë, shikoj një cik Tysonin. Êshtë bëjmë mëj kusi këtër kusi këtu. Edhe ti ke korë barë për lepur atë? Ja, me unë kam korur barë për ditë.
Qa dhishë më? Ditës si punë e kësaj që mundojnë të nabinë umor këtu, e ke i denë me. Moj, po që atarë të duke mund t'i mund t'u kam thënë të rato ere, unë e kam shpim rapa katedralis në korë që kjo më thot mua. Po edhe unë me shaka e kisha më... Ke shku në plajsh, pra se jes kush, e disa ke që e bo. Jes kush në ajse, ndër të po ta shi, të them që kam 3-4 rajnjë që duhet të bëju zmetin, zdo më besoni. Që pra ndaj, po edhe ti flakë fare që në ke bërë sot me Gjodi. Kam që në plajsh me gocat, që të djel. Me gocat? Po që në atë kuj kishit me? A? Apo si meni që unat me vete? Për që shki putala lek, me ta shim lidhe një tre goca, jo ve një makinke me qirajnë a linin e vekte. Po apeni me zemrën, ua. Shet. Dhe ju lusim ju, që t'vinje, po dheshët hajdinje, po dheshët mos hajdinje, hej, zoti malë. Pas ne me goca shiot më mirë. E ti si ishte plajë, dhe ti vaj, vaj. Qa thua? Do vje lali po njerë tjetër, sa të mbilim to alet me bimët me këta. Moj, Gjodi, për me shtuja nga plajë, ishte në qik hot summer, hot people, hot girls are, hot others. Qarë fiti? Po ti s'ki ke skuqur fare, mo. Urdro? Apo s'kishe lek për shazlona ti? Po jo me zvajta fare, këshim lerë në fakt të virim diku në fund javë, po më pa dashi e thujva një vazo në shpi, thash babi të re, unë thujva një vazo, s'ka gjë më të keqen babi, tha sa u la duar, e pash vete në basjur isha këshu, qartë? Nuk e vizëm. Kjasa, përshëndetje të vdes. Përshëndetje të vdes. Ma, dhe është në shkripe të gjithmonë. Zysha. Qëfar kallës? Jeni shumë e bukur. Shumë. Faleminderit shumë. Jo, ta them seriosisht. E kuptoj, faleminderit. Edhe babi më tha, po bajo në një shera në nga shkolla të vim të atakoj mirë zysh. Betar. Mirë, mirë, tani. Edhe aji të ka shumë qef. E kuptova. Atëherë, të lutem shpërndaj se cilit nga një formular. Dekord? Mirë. Në më të tjeshtë në muare. Do të gjoni me vëmondje. Po, presër. Sot do të bëjmë një test para prafi. Që ju të mësoni, se si të plotësoni formularët që duhet të hidhni preferencat për vazhdimin e studimeve tuaja, pra për shkollën e lartë. I shpërndat? Jeni gjithë okej? Po. Atëherë, tja shpikoj. Si fillim, shkruani emër mbi emër. Dhe më pas, si pas preferencave tuaja, nga një shitek djeta, shkruani të gjitha degët që ju mendoni dhe dëshironi, pra preferoni për studimet e larta. A jemi qartë? Po, zysh. Ok, atëherë njësni. A genë si shpetë se një sërë nga këtemi. O, pra. Kur zërë? E, që atë shkruajë në asë s'ka më thuar në ramë? O që farëthua, taj sa nuk është provim. Është preferenca e lëndës që ti të zgjedhër për shkollën e lartë. Po, kjo se di që me pyet, ma, unë kam arjerë do përfundoj, budala. Ta që të tërë, ta që bënë shkollën e lartë, kam arjerë, aja, në belali, ta që pëse ti bjesh ka i gjatë, po ku di unë? E mbarova, zisha. A, shumë bukur jashtë. Edhe unë e mbarova, zisha. Edhe unë e mbarova. Edhe unë. Edhe unë. Edhe unë. Shumë, do fa. Jo preferenca shkollë të lartë. Ke pra që farë preferon të shkollë të lartë? A, për. Dekord, okej. Qenë ka këshu, se mendoja që ishte këshu. Unë kam zjedhur juridiken. Se juridik? Se tërfisi im kam baruar për juridik, vetëm unë nuk e kam bar juridiken. Edhe më binte zërë nga njerëzit e fisit se më shikojnë që diqem. Bile edhe lepuj të kote fundit, se si më shikojnë e duke si kur më thonë, se që ke një qere avokati ti, Jani? Tjetër, Ori? Po, zësha. Preferenca të tua? Unë jo një, po që të dhjeta alternativa ati kanë vëmë për infermjeri. Qëfar thua? Fakt të shumë bukur, do t'jesh në shërbim të popullit shqiptar, ti ndimosh ata kur janë në vështirë, si kështë që më përqen shumë, të përgëzoj. Kujt me zëshet, popullit shqiptar? Po, popullit shqiptar. Qa fut kod, po pati ndo një shqiptar në Gjermani, po, se unë kam tërmëndikin Gjermani, s'kam dhe më tërktu me 300.000 lek rogë. Ori, qëfar për thua kështu, Ori? Filon dramat. Këta njërës ka nevoj që t'ju shërbim ne? Kush do t'i shërbej familjes tanë, prinderve tanë, gjyshërve tanë, ku po ikni kështu? Ole ma, ole, ole. E me të la. Do i shërbejnë ata që do vinë nga Siria, nga Bangladeshi, nga Kudikovi. Ti po deshe? Po deshe t'u shërbesh, ti rri, unë për vete zyshe e kam darë, do ikin Gjermani dëmsoj dhe gjuën, sa të marë i shkollën edhe i ka. Ty vënd ka marë fundë. Okej, ta i sënë ti? Po, prestore. Genca shke? Mua më ka të rembu shumë genci me ato që tha. Ha, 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 ha
çfarë preferencash ke shkruar për shkollën e lartë? Çfarë preferencash dosh? Unë kam shkruar preferencë për zootehnik, nga këta që mbjellin kështu bajnë lulka. Agronom. Agronom quhet. Si ka profesore? Agronom. Ja ta fshi një sekond, më fal. Agron kush profesore? Agronom. Po, profesore. Do jesh në shërbim të popullsisë edhe ti për pjesën perimet, frutat. Perimet, fruta, këto t'ja është ti, moj, se u mere me barë. Po jo me do t'ja themu se kam ti me në këta presore, ta shi ka 3 muaj që më del dora e poshtër, bre, po pëthem sponsorim as një lek. Edhe më thanë që unë atë vazhdo një shkollë që të ketë me këta. Ta një sa të dalin dora e saktë, kupton me do të marrë lali ty dhe i kim në budva, të betoa. Shish. Për sotë. Do shpajtoke. E kem bën një sprapsi komplet. Unë nuk e di me këto mund se qëfar do bëni, se ku do shkoni. Gjermani? Zote di. Alex? Mëse me li? Unë preferencë të parë kam zgjedhur shkenca politike tek Universiteti Kristal. Ka e gjete këtë. Ajo është një kiosk, e diti që paguan lekët dhe merë kartonin, pëse ku të erdi në mundje, su nuk eksiston fare. Të gjithë deputetën në Universiteti Kristal e kanë marë diplomen. Po për shkëra kanë merë kartonin? Po diplomen tani kartonin, unë si di këto qërë karton. Marë shkollën e lartë pra e blenë... Më falë, lere me tash të kam alit tira. Vitrina të kam byllur, më. Êshtë telenovela, jo, më. Ora, universiteti. Êshtë byllur. Aleksi, Aleksi, më falë, po ti këto lëndë, pse nuk i provon në universiteti shtetëror? Jo, re, të ngellem pa punën, e? Po pëse? Shikom, më shkon, këtë vazhdova gjimnazin, në nishe, kësha të ndarë për deputet, zhë shasi do bëjmë. Ti deputet? Ua, ti deputet, po së më qërë kam? Jo, thjeshtë e kësha më të përë në njërë, rekord. Ua. Ja, këshu na i dish një andrat juve edhe. Të vazhdojmë me ne. Po, jo, ma Alex, jo, jo, jo. Me mos besim. Njërë, dikush tjetër, kush është atë? Jona? Preferencat e tua? O, zusha, unë zdoj plëtë se fare këtë. Si zdoj? Do bëjmë këngëtare. Zdoj të vazhdoj shkollë fare? Jo. Presore. Unë mendoj që Jona të punoj zjarë fikse, presore. E kam seriosisht, ti jetë si ato të kuqka që rinë në rrugë, këshu që nëzirin nujë. Pa pushamë të ti. Me mi më falë, të kam ofër, të kam ofër. Qo në kamë, mos i falu lutë, presore. O, zusha, unë e kam darë mëndjen, dhe do shkoj tek përpuqen. Do futëm aty. Do bëj show, do bëj skandale, do rris followersat. Do bëjt dhe një videoklip pastaj edhe një koncert në Londër, një në Milano, një në Zyrije, 5 milion zhjë në qep. Kjo është jeta. Jona. E ka menduar shumë mirë, e ka me plan, e ka me plan. Më falni, e ke menduar shkëllqyër. Do me thënë ti ishë këngëtare o zë, o shalë. Ti s'ka asë njerë. E mbyt me qatësi, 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 e mbyt me qatësi. Kush mbeti pa më treguar preferenca? Gjodi, po. Unë zysa kam menduar të shkoj për modeling, me thënë të drejten, po tani që po e mendoj, dashuria ime nuk e ka qef udhtimin, edhe po mendoj të ndroj edhe të zgjedh diçka tjetër, nuk e di. Gjodi, di gjodha bet dashuria ime? Po, Jani. Po, unë zdi gje që ti do të vërsh dhe shkollën për këshu. Të ka fa, Jani. Po më falë, sa herë ta kam thë që ti nuk je dashuria ime, kush të gënjen që je dashuria ime? Po ti, kush nuk të ka thënë që nuk je dashuria ime? Je dashuria ime, moj! Edhe do të atërkasësht dire në avokat janë i ti, po do jetë mbyllur ajo dire, aty të rishë më të sesim. Ne jesë zusha që ta së qarëroj se ka shumë aludime këtu kush është dashuria ime. Dashuria ime është matja ime që kam në shpi dhe ajo ka ratën e vetë do të rinë shpi. Kush është me? Matësja! Se le matësja t'i ikon, ka arruar që dojë tredur. Të lutëm, tani, nësi e kres. O, zysh. Vetëm nga ty. Surprizoj e zysh. Atëherë, si fillim preferenca ime e parë, është matematika. Me shkencat eksakte. Bravo, të lutë. Kurse, preferenca e dytë, është elektronik, biznes, teknologi informacioni dhe kërkim shpimi për naftë, ujë dhe gaz natyral. Perfekt.
Më falë zysh, po ndryshe nga këto, unë kam menduar që do punoj, do marrë të ardhurat në vëndin tim dhe do punoj të qoj për para vëndin tim. Bravo, Genci! Unë nuk e bërtis vëndin tim kur! Genci, bëhesh për 3.000 euro rogë në Gjermania. Bolja ime. Arvejsh. O diva ime ti. Je diva ime. E ne te i bje me qenë divani im. Po, ti je diva, unë jam divani. O sa mëj. Vjena i lirishtja e vjetër. Divan, div. Dheja bët më, dim, di shumë. Qishtë po, atë që kupte ka. Po, po. Ta e të pjesi belja të... A me si zekë me nejtë në shpëja, rëvejsh që të bëpë, së rëqishtu, që shketë, që da e rëmojë? Sepse dua që të jem i paracitëshëm, i bukur. Si Ali Pasha, ja shikon që ba një pozë. Shumërë, më si me qenë binjaku. Shumërë, më pëllqe fërtë. Kush binjaku? I Ali Pasha, s'ka shtë Ali Pasha. Ali Pasha, te kuptova. Vëjshë Ali Pasha. Shumërë. Dakord. Marë vëjshë. Bole. Hamër. Taninaj. Afro pak këtu. Ma shikon në si. Qa shikon? Për ishën qish me pa. Bravo! Bravo! Apa, vesh. Taninaj, qo bëq? Qish dhe bëj? O qoq tani, o marrë shlek të bufeja, o ikshte berberi për fëmra, o shko që ati ornisesh, o ljek... Të bëjma? Të berberi për fëmra. Qish është e kletë kje qetë? Ornisesh, o zbukurohesh. A, aha. O bëq thojnë. Aha. O heq lesht. Dere ku do është, kupton apo jo? Gjitha, krejta. Dua të me bësh si Bora. Qishtë? Bora Malit. Shumër, e pse më rëvejsh shtajnë gjithë të gjëna? Ke lindur me këmish, o bole. Qishtë do? Ke lindur me këmish. Se me këmishë më, ha? Nuk e di. Je, fëll. Vishon tënd, dhe ta zgjedhin presidentin e ri të Shqipërisë. Dhe me thëmë, e me une dhe jem presidentja e Shqipënisë, ta? Jo. Ti jo jeqë zonja e parë. Ti jo jeqë zonja e parë e shtetit, dhe me thëmë presidentja amun. Dhe përnë kur kalojmë rrugës ne, dhe thonë ata ja bolja e presidentit. Kaloj, kur ti? Shumë. Kaloj unë, kaloj presidenti boles. A dhe dërvejshën për që fëtë, shumë. Ha. Të hetë, që e ti presidentë, rëvejse, nuk e murveshtu, në që? Dhe gjo këto. O, mërë fëllë. President duhet jetë një budadha. Budadha. A në të je budadha. Kërkot, janë bërë tre raunde dhe nuk jetën do të një budadha. Ta mam. E kupton? A në të je budadha i mam. Dhe më në fund, në zgjodhen mua. Sa mërë? Më mërë në telefon të ulan badha. Shajfe. Që shta? O, visho. Mua, o prano që ti tha të bëqë presidenta i Shqipërisë, të ka marrë kreministi ditë rejë në telefon dhe nuk ja ke ngritur. I thashtu nuk ka marrë në këtë jetë ja ngre kreministit. Unë po nuk e njoha, nuk e hapë numërin. Ta telefonin. Ta me mua. Dakor, ta o prano që ta, i thashtu o bisedoj me gruan. Bisedoja, po unë kusht, ku të shkoj unë, pa ti o bolja ime. Nërmel, ta hej, unë e dujem zinja parë, nërmel si dëmë pojësit. Kur temi bole, kuptojmë visho. Kur temi visho, në kuptojmë bole. Pëllën, pëllën. Binyak që jemi të nërë. Shumër, ta hej, vëjsh, unë them të pranësh. Ta pranoj? Pe. Ka marë fund. Gjithë kje e fërta? Do pranoj, sepse duhet të kuptosh. O tjetë president një budadha, sepse është kohë e budadhenjive. E kupton? Dhe unë, sa të bëjmë president, o vëdhe një qmim të madhë, dekorat. Budadha i madhë i kombit. Sa mërë, shumë mërë. Dhe ti jo jetë gruaja budadha i të kombit, se do dekoroj vetën e partit. Sa mërë. Për ta e vësh, për unë qështë duhet me bëmë e qmë budadha, me arritë standartit, a duhet me ledzu në i lirë? Lartjoft, në të kapë libër me dorë. Ose ata që lezonja mu budadhejnë se ata budadhejnët e tjerë, do më thënë që ne. Do tjesh budadhejnë për bio. Po që këtimi, ti më shikonë mua, që budadhejnë, ka budadhejnë dhe bëhet budadhejnë. Ta hej, qështë do në ta toj për presidentë, më qështë do bështë ditën e parë, si dë marrë shpësti në presidentit, ha? Ditën e parë,
O futemi në prezistencën presidenciale. Shrejtë, shrejtë. O shikojmë o knakim sirin atje. O sa mëjë. Bole, e di që do të prezident apo jo? O han palek mi. Ja hëllëm. Palek mi, palek. Ja hëllëm. O bredhin botën. Do vemi na Japonia dhe në Atlantik. Hau. Ta bredhë. Këte e rotu të botës, o bredhëm. Po nuk kemi asë një tjatër ne. Këtë pun kemi. Vështë bredhë. E ku të në petën të bredhë. O sa mojëm. O presidentë të takë. O do t'a bëjnë Shqipërinë, do me thënë, që t'jetë vëndi, që do shuat në mund një në botë për budalejnë, o s'ka. Shumër, shumër, me që të punë bërë. Po qështë dë bësh në i gjatë, taj atë e qështë... Do bëjtë ceremonia ati dhe unë do betojë mbi kushtetut. Qështë kushtetuta? Po për desa thuet mbi, dhe të që më tjetë të shka, dhe mund tjenë kushtetuta e në shkallë të presidencës. Dhe pastaj atje do jenë plot. Dhe të krej ministri, do jetë kjo kimia, qaj ka kjo, ambasadori amerikane. Dhe do morojnë botat të tërë. Shumër. Dhe do dalun atje, dhe maj fjalimin. Do të përshiko që dhe apaj fjalimin. Ha, mërvej shmo e mënd keqen, se kum që fyrt që të gjëna unë. Dhe jo, bole, si sa do t'i dhe? Shumër, ne të shkujdes këtë. Ja, një minut. Ha. Bu që është e shi plat. Pë? Da fidojo, se fidon me recitim. Ah, ka recitim. Hamër. Matë vogël, pis, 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 qka do lapi, që lëvis, është miu, poroziu, gjitha pjatat, i lëpiu, lumja ti më e koqolule. Rëvesh, për qëtë ka kërë që me më ju në qëtaj? Poezit presidenciale mbarojnë gjithmonë lumja ti më e koqolule. Shëjse! Êshtë dhe një tjetër që do më thonë ata mua edhe një dhe një? Pë? Lapsi im sa që di, dhër një pik e bëj një bi, bëj një hund e bëj një si, bëj një dorë e bëj një tjetër, bëj një ri në tamam në letër, lumja ti më i konqolule. Bravo! Për që fërt, sërt, fërt në për që, qëtaj, përvejsh. Përdo? Shrefe, e ku me në unë një vjersh? E ke parë tjate, që le tano qide të kajo Ornella Muti? Dakor, që do t'jide muna të ditë kja. Shumaj, shumaj, orvesh, si me thënë, me qënë president, shka që duhet, veç me thënë vjersha, a? Vjersha, o t'a bëj Shqipërinë në Republikën e poezis, të recitojnë të tërë, e të tëra poezit, lumja ti më koqëllule, ha buke dhe fasule. E kamë në unë një vjersh, orvesh, ata, nuk e t'jash për qëtë gjënë, ti e bolja e presidentit. Je zonja e parë. Përëndej, në thashë në unë. Jepi. Resat pëlehen, mrenda në liqen, kraje në limpësht, bishtin lartë ngren, lumja ti me karç lule. Bravo. Ajde të vishojtën ti. Bravo. Bravo, bole. O qa qifti. Visho dhe bole lofata. Jemi gjigata. O qajmë, urdo, foli vishës tënë. He, përveç vjershave, që shtë bëjmë një gjithë tjetër? Qa të duash ti më thoi? Hapë gojen. Ha, mërma, ta hajë tjetër, tjetër, që shtë bëjmë? Do bëdhin më përmali, se presidentet vitën përmali, dhe majnë disë kopin, në përmali. A, ki është ma gjerë komplet. E, pa dhe shgreshe, jem të thënë tjetër, a të bëjmë një culor të fëjsh me dhe cëm ledhe. Do fëmitimi, buda dhe që je, të të pengoj unë të pjedhë që fëmitimi, bëjmi, tre, kate fëmi, duat më mbushin presidentë të plot në kalamakë. Edhe të këndojnë bashkë ati e rosa të lajmë bërna në liqenë, se më njëmë presidentë, kam po, bëj vetë fëmit, anina e. O, e kuptonë, tjo jemi ne, o dalin në fotografi dishe, dole, dhe visho lofata. Skjellës, sot edhe për gjithmonë merë një vesh këtu, se që kam bërë unë, për mbretin tonë, për atë dhe unë, edhe për ju. Shteti
është akoma shtet. A unë kthehem plot shëndet. Sa kam grën, sa kam grën. Dhe ministrat do me thënë, që më mëftonin për të grën. Dita të mbahem me këtë barkë. Ja, rumbullak si që shikoni. A vjeni pakës larg, më larg a zhazoni, por i tëri si që futa në këto. Në këto ropulli të buta. Sa kam grën. Sa kam grën. E ministrat të me thënë, që mëftonin për të ngrën. Sa herë ju desh ministris, më një ekspert, a më të parët, që të qirët, të kohiz, për të mundur të gjithë gojtarët, unë fola dhe ulëriva, unë u qorra dhe anguliva. Sa kam grën. Sa kam grën. E ministrë, do me thëmë, që mëftonin për të ngrën. Gojen, shtypit jazura. Sepse, ashtu kisha premtuar. Lavdorova disa burra. Sepse, më kishin urdhëruar. Por, mundja ja botën kujdo. Rjetër kundra, rjetër pra. Sa kam grën. Sa kam grën. E ministrë, të me thëmë, që mëftonin për të ngrën. Shtyva sa e sa hetime për t'i bërë qefin elitës. Edhe mi protesta dhe ankime, vura urdhrin e ditës. Edhe përsëri, në emër të mbretit, Kraka syrë gjynët e i detit. Sa kam grën. Sa kam grën. E ministrat do me thënë që mëftonin për të ngrën. Policia, atër anët tem se pëngur gjapun. Se që duhet më një mik për të mirë dhe për rrezik. Sa kam grën. Sa kam grën. E ministra të në thënë që mëftonin për të ngrë. Bledhini tani kapistrat që të mbani me shpenzime. Të huajt ministrat bargderët si puna ime me që se kemi nevoj. Ma pak hani, që të prej. Sa kam grën. E, sa kam grën. E ministrat të thënë, mëftonin për të ngrënë. Ju i disa mësë miri punë të mija si prokuror. Gjeta koltuk t'i mbiri, vlajt vend në borë, dhe për sezonin që vjen mot, ftesa kam pëllot e për pëllot. Sa kam në ngrënë. Sa kam grën. E ministrat, do me thënë, mëftonin për të ngrën.
Alo. Ua, mama. Jo, qik, mua. E, kur të vish, kush do vini asër, ti do vish? Jo, qik. Do marë qik ato brekët e plashin mua ti. E, do vete me pushime. Në Mikonos, në Greqi. Po me nestine, nesti veshua, janë një tre gardian, drejtori i burgun. Po qa thua, maj mama, qa thua? Po këtu në burge, bëjmë qik plash, ti themi atyre, mo bëjmë një pishin të vogël du. Po ja të marim lejen. Shala ka marë veshua lejen. E, mo arro, e, s'prave, mo arro brek, arro brek të plash, i ti kanë dhe tash, hajtë se i këmë jardin njesti. E, re, gocat qunë. Si i bjek shoti ma? Ne mos bëjmë plash në që jemi kriminell, e? Si i bjek shoti? Qa thua? Qa të thanë, ore? Ha? E more lejen. O, sa vapë, sot është vapë. Sot është vapë, o mere të fryma, që ta një imaginonë në darki, që këtu është zagushit mere të fryma, agenti me gjithë shpirtat. Po, dalo se... Dje Nazuri, Nazuri gjumi me kam bëndë ngrishë si frigoriferi, do të qërbëhet shobëri dhe mos përmik. Qa thua? Ore, në ku? Së ku kujtova se po shikoj andë. Ore, ti ishe i që flie me vertikale, kemët lartë dhe ngrija, kokën post, mu që lakurisht atë? Unë lakurisht natën. E, të mbyta me jashtë kontent, mos për bëjmë nga këto skejnat jore. Pra ndaj do plasht jetë, ha? Pu, holandezi mu, ytë tur, ytë, si këtë e rande. Ishte shaka e, o, korqari perikolozo. Qërë të ti ma? Shaka, shaka. Më, këmë mendi në shakate, ka unë pos je këtë budalaj shaka, më thotë ma. Ti e kënë të rezi, o, rezeti nga firi, e kërë të vjenë për të lari, dhe është në sema, nuk u ti idhe më në korsh në kaldrema. Po mje, mere me vru, nga korqa ti, fiu, i du direkte me kokë po gradjes, puq në liqen. O e lere këto ti, gjo, unë them që të bëjmë një tip rezervari njeve, ta bëjmë aty në gjitur me palestrën, kuptuam, paguaj laj, tëra. Ta shi vetëm thoi, qa të thanë, të dha leje? Unë nuk do mere me këto mua bete, do flasë për alin që kishëm. Vajta unë aty. Edhe i thash, këshu, duam plash. E. Kush do plash, më thanë më. Genti, dhe shumë, se po të kisha dhe nuk do më kishim pështyrë. Po ere mirë, po qa të thamë, po lere e të punë. E, si e gjova, qa të thamë, po të temë. E, dhe më thanë mua, krep, do një thanë, jo, i thashun kam granë më njësë, kur ja kërësitën t'i qeshurës. Qa do e ere? Ta shi këta më kishin thanë mua, krem, do një krem plajë, mua me ishte t'i gjuar krep. Kur ma thanë, mua ja thutën t'i qeshurës të tërë, qa do bënjë, më thanë, ka telefon a ju, thashun, jo, besh telefon, po kësh Shetë këshu në oborë, thanë një drogë, ndë një këshu, jo, i thashu në aju është djali mi mirë, ka vënë mendë. Ore, leri këto ti, qa mua do në besh për lollo ti, e se tregoa ty qa të potëtoj, për leri këto ti. I thash që vitamina D është e nevojshme, i thash. Ne kur am brenda në burg, nuk e dinim që do vinin këto temperatura në këtë vit, se ne kemi 6 vjetë brenda. Unë voj nga artriti, i thash, po jam banja gishtat, këshu më duhet rarë. Mulla, i thash genti shoku tim duhet mbuluar i tari me rarë se i dhe mezi duhet lenë vetëm koka jashtë. Qërë ti thesha më shumë, gjdoj gjaja u thash, nuk... Po ata? He? Po ata, themë. Po qeshën, be po të themë? Ore, këte e mora veshën se ke që qëpa që më duaj qeshën. Ore, të tha gjenë njëri po të pjëse, se dhe të shi më kje themë vetëm fjallë tende. Po tis më beson mua, unë po të themë qeshën ti, zdo ti kësha digjuar, unë po të theshin në një gjithë tjetër ata. Po, qa do të digjuash ti, po të themë vetëm fjallë tua, po tua, për ata thua vetëm qeshën. Edhe ori mere me ty, po ky, gjeta këtë qojën, do qoj veshin, veshin të gjonë këtu për aty. E ti që do të bëjmë, vla? E gjeta, do marri një pishin, pore, një pishin do të avëm mu mes qelis. Më falë, qëfar të bëjmë edhe një nuk të t'i gjova, mirë? Do marri një pishin do të avëm mu në mes të qelis. Të vesh qelitin mes pishinës, këshu pishinë mes qelisë. Po kush pastron këtë? Ti. Ha? Ti. Po unë jam në pishinë, ma. Po miro, do delesh nga pishinë, do pastrosh. Ore unë, do jem në pishinë, po ta them edhe një. Po e mora vesh, do jesh në pishinë, po pse sa do rish në pishinë, ditë ke qem vlaj? Ha? Ka shumë qeve ke ujnë ti, sa do rish në pishinë? Dersë sa të fishke. Po e shumë bugraj që i fishkër, do delesh e do pastrosh. Po ti, qërë do besh? Në pishinë. Po në pishin isha unë, ma. E, do darisht i dojë unë. Ore, më falë, do futem unë në pishin?
Do dal, do ta bëj me uj, do pastroj, do futesh ti. Ta shi të pastroj pra puna. Le që ti do nga bësh tsunami njerë kur të futesh. E ke gjuar dhe fjallë e u populore t'i va. Qefi halë e kumrat e tharta. Ta shi do më thua qarë thua se kur më ndronë te më mami i këntrur. Populli, populli, di qa thot populli. Qefi thot, halë e kumbullat e tharta. E, tem kur bënë si mi gjeni ma i shtrurin fare, mua po mi i këntruri, këmë thot fjallë të utam. Ore, vla, unë po dhem të bëjmë në një qikë pushime, ore, unë po dhem të një spastru, spastruj unë ujim të. Gjo, gjo, këtu, pushim do bëjmë. Do marri me një dy shazlone neve. Qarë thua të shima, se po ma i shmendjen, po të... Shazlone! Po jo, ku ke karike, që i do shazlone? E, po, ke park, shuti. Dy shazlone aty, të rrim rehat. Të vem edhe një qadër, edhe... Qadër. Po qadër për qarë, për dritë në lampës, o ku bje djeli, këtu 4 minuta, sa shikon shbajat edhe i kënë zdelë më në kësheli. E po ke parë ko prasë kështi, këj qene me ndim, filon kursen, imaginom rapa. Po ri, qa ketë një, do pagua ju më po kjo, vla. Mirë, ti e di ti e bostë qa. E, bile, di qa, e, do marri me ca pje freskuse në vla. A, pje freskuse për të ngrëmë, për të pje, më thetë, thash në ato gjera, këton? Ore, më falë, ta shi ne kemi një qelit 2-2. Ta shiti mos e me ndo si kur do apim lokal, do marim shezlone, do marim qadra, do marim dhe varka me pedale, ori gëmënti apo e, unë përvem për qefin do në të lajemi, plaqe pluqe dhe kaj. E po të le ky tërsi dreqite, i ka ndjet qas me plakë nu po merem e ty. Alo, po mama, Gjoqi, kur të bje është një sërbrek të plajit, më bjerë dhe pishim plastike. Kontrol, në tokë, kontrol! O, mama, lere, lere njëra të pishinën... Urë në tokë, më pote, më, kontrol, më, urë! O, lere pishinën, duke se do më biesh malë, se u bësë situata malore këti. A qënë gjatë ju më kontrol, pote, më, urë në tokë, në tokë! E, në një formë kur shikon në ekran, thua agroni apo xy-loni, a, qa qefi që bëjnë këta. Dajnë, ka dalë që, ka dalë që, ke fillu me bo më betë me këta? O ty, që më do t'ja bës qefi që finu? O, dyshe, a me qëkojnë që kam, po flasë me njerëzi, më që njëtë që më delë këtu moj? Po pëjtë për e moj i herë, se te desha me dhe godit, i e boj qullë më dirës, zhullë ka këpusat, edhe me këte gjaket më, ke i shekull me këte, halati me këte. O, par di e bleva nga i shekull, o, ke par i shekull. Po ku ndalojnë kuadratët më, si vë një shne, si bjozë. Mirë, mirë, përë, më sharonë, më mosë lotë me fjallë. Shne ti këtu, ti jenë televizion tjetër, shne këtu? E di, jo, pa hitë. Po të rëtë shne kemi. Po kena mjëllë sezonën, në thash, po kalohi. A, po e mbyllim dhe ju, se po e mbyllim dhe ne. Vërdeta? Që, që, e, po e mbyllim. Sot, 10 vjetori, sot po e mbyllim. A, egzashtë. Që, që, e dese e ka më ferta të në, të uzirë rëpë njënë me tjetërë. Kështë ty? E me u. Kështë marit ty në punë? A me mu. Opse pak pas ruse ka do lodhet me ty, dyshe, dyshe. Ta kom thoni e pe pas ka harrum duket. Se kujtoj? A ma me në kërë ditë gjëbreja, si më majta i mu në plëm të dorës. E mu luste, a ma në dyshe mas më hit, a ma në dyshe se... Luste arditi ty? Pa, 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 Ndo të për menje, e mdo të për mi gadit stafin. Më menje, tu nga jep shatim, sa kusha jep? A më jo, o dyshe. Bërë? A të lëjë prada tani ti, mëndi arditit, qa mëndi e këtë në arditit ti? Qyqja, aja taj misionin që bëaj. E djela shqiptare? Jo dhe gjithë stafin kë, e ne i vuni i emër, le i emi shqiptare. Ne jemi shqiptarë? Pa i maqina. Titull kotë, faktikishtë. O si, djela shqiptare, kush, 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 kush. Veja, unë pra moja thash kush, kush, unë. Ti edhe? Unë ja kam thonë, veje ardët e djela shqiptare e në ta bësh të shtunë. Me që të shtunë. Qa thua, maj? Pa. Edhe e djela shqiptare dhe ta bëndi të shtunë, e? Sa e zgjuar që është, e? Ka më shumë rivalitet me misionet të tjene. Të shtunë, pa. Ha më qafë. Ma bo arditi mu, dysha se e pa i pëlqeo kështu, po s'do të mëram së kishë kështafi që i dha kjo me një gjafë. Ma boj djelë mu mirë. Fa arditi. Po mirë boj e djelë, nuk ja prisha se marrë keq me thonë drejtë. Dua të të besoj, po sikur s'ka mundësi. Kaj! Ha? Kaj mundësi. Si? Si e ke arditi, shka pyte, gjallë ke. Po një, pjesu në mërë. Po përsoti, po gruja vetë më së mdojtë në mu. Edhe gruja arditit? Ajo, si bote ja prakët dyshë në bëjtë e mu, se bëjë e i. Në sobe ja prakët asajti? Po, sa jo bote me makineri, kërësa unë i bëjësha me dorë. Si me dorë? Makineria jeshtë që,
Ke bo shlup, shlup. Makinë. Flop, flap, makinë. Aha. Se ti bën gjetha në hulsa haxhe, na. Shlup, shlup. Flop, kloç. Kloç. Ah. Dita. Ah. Shukat e gjel detë që kaloj. A to këtu, këtu që kësa. Ska se dora jote. Po, po, po. Ta di për ndër besoj gruaja Arditit që kem. Ush. Vera. Cila Vera? Vera pra gruaja Arditit, ma di për ndër. Po, oh, nuk është Vera gruaja Arditit. Po Vera Garbosa u thua maj. Pa. Po s'u gruaja Arditit. Po dyshe. Se ma... Sa fare je. Po nuk bin msy ato në punë më. Se cili kësha punë. Vetë nuk folim me njënë tjetër. Sa kështu jam profesionistë. O dyshe po... Nuk e njënë me njënë tjetër. Dyshe i njënë funë. Nuk është Vera... Se? Po Vera Grabocka është e shokja e Timo Flokos. Ja, ma ja, gatro ka bjeri, po ka majtë babës kjo. E di ti e di unë. Jo, jo, ti. Nuk shpi aty në. Ti e di, ti e di, bravo. Mirë, ma më duhet mua në fund fundit, po nese. Po ma për zotin, po me thonë të drejtën, e në kyjë gjone që kam të shi kyjë. E televizionit ku jetë, ani. E në kyjë më da shumë. Të do. Pa, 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 le guja vetë Antigoni, e di si më thotë mu, shem besnik. Po ti që besa, se një besnik e ti. Se një isha krahat që të dyve. Që mos të bëjshën bryllat tjerët e të hiqë të kapuna. Si që bëjnë për televizion e ashtu. Shru në ove në gjitha ne. E këtë tova. Pra ne ajo majtë e mu këshru në plomë të dorës. A ty i ke që dy, gjallë hala. Nuk më intereson do merrem ato në marë Gjonin në pa Antigoni. Bëjmë mos kam se dipjo. Jo besnik po të theme, ti si të rruj. Nuk më intereson, në nëse tani do më thosh për qa erdhe këtu të mua se kuptova mim të djesët e... Po të po thesha me qenë se kam njëllë pa punë. Të të rruj krahë aty. O dyshe, që e bërë atë leskën që do më fshie djesët mua? Që, to. Dyshe, fshidjerë sot për vetë. Sko kjo, kjo puna ime. Shketi do të, marrum pastaj. Flasim të shë. Tuja. Dhe gjo, emrin e Alpazarit, të androja për të mbaj Alpazar. Se ty do të marrë për mëndion, se të marrë për pastruse. Me jërë, se paguet lafi. Paguet lafi? Pa, okej, okay, dyshe. Faleminderit, dyshe. Faleminderit. Tuja. Bravo, dyshe. Që bëjtë më le, që bëjtë. Jeshëri, Gabila. Jeshëri. Ku jeti më? Për ati se që në të flesim për biznes këtu, mëse më shketërë viti, më shketërë vi fari, më shketërë viti. Mirë të shë do marë shë lajin, dinon, atë tuajnë, vi plopën, plopi, Plopin me se ka, plopi e ka. Po, plopin bësh me qëpat me vi mua në shpit, tëtë me vini këtu. Ua, se stresu se shtim fëma shku. E dini, mirez, mirez, i këtë. E dini, dini, e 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 dini. Ja më mbush pja flot, më mbush. Hajke, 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 Rritë këshin motrale, të ule njerëzit, unë jam si në shpinë time. E ujvaj, ullu këti ti që të delu me aty të rinë kretë miku tip të ujaj, dila ti e ti. A di me më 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 Shpi guja njërë të vetë shkruaj shumë. Dhe shuke që kem shumë emocione e kem shkruaj të në flitë. Që mirë. Ate që do atë ju tim juve. Që mirë. E bëbë. Kështë. Hajde. Atiri, të shi. Të shi. Si fillim, falem i derit që pranua të vini në shtëpi të falem i derit. Që mirë, falem derit. Falem i derit. Falem i derit juve për ftesën. Dhe ru, dhe ruar, miq, shuk, motre, Motora, motra, motra, vezër edhe shëku imi ua që i ka më këtu në kratë të mërë. Shimit. Në të djatë, në stajë. Ne për këte arsye ju thirim që po të ashu ne për atë që kemi folurun me Nilin do me tenë. Nuk do ashu me ne, po do ashu. E këptuar? Nila, qërë të të kërë? Në është gëdala, qërë gëdala. Më pëllë vetë me Nila. Në këte motra mustashka që më kape vetëm ti e kape dhe të U që shbisir, po që litrë në seroja njërzve shkurt. Po jo, me litrë du të dikë, vitë me litrë. Atire. Por e qarë ka bërë këta? Moj, mos do nashtoni me nëjë fëmime, mos do nashtoni me nëjë kolorlo. Jo, si si... Si si me vjetë... Maradona,
Çarrugin të pëthëraje. Kam një si fesule pa qibu këtu e kam emocioni shumë të mes. Nuk ke problem. Kur e ziu e me që do të lafës, le të seroj më utra. Ta shi, do një të bëni leka juve? Po, pa tjetë, shumë. Që më utra ka zgjetur zidhjen, ka zgjetur zidhjen. E zerve, për po. Për zoti në për të themu bëf të qupa për të rrugve, për të themu në të ka... Për të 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 goja, për të Unë me pun të pista nuk merim. Ta dish do me ten. Po së foli kjo, po që pun të pista për dhe fësime? Dile, do vazhdo që tjelë shpikë shpikë. Me të të nëse që që nuk. Dhe shi, biznesi konsiston në mua bitë të tivë. Ti dino. Dino. Do marrë shime në galkë, një kutal me misra dhe do lëshojsh të pikësh misra dhe të shesësh. Gjithar ma jo të me thotë si shpëna ta në televizor është mënyra se si ti thret. Ejdi, misra, të pikur këte ja! Lejre, i kam. E kiti. Po unë i le qërë do bëj? E po pritë, ma të të mbarëm njën me këta pasajtë. Dekurt. Ti laje. Pe. I laje. Do marrësh një petë kuq, një petë zi, dhe do bësh vetëm bërzulluqka për t'ja ushitur njëzve. Po unë që do bëj? E po më dhonë, beti se më shka Ti, juaj, ti do vesh në gjdo të uaj, me ta parë që aja është uaj, do t'i veshë, do t'i flasësh vetim gjë të uaj. Skuzmi, dinero, mani, lika, lika, për s'kuptovi dyga këto gjurë. Përvishëre! Qo aje, la, në këbim që gjona, që la. Qitë, qitë, do me se qitë. Dex. Po unë qërë do bëjnila? Po ku ke bërgjën i të në tënde, ti shtë bësh sot, po më sareq me këta. Grazi, ti qërë di të bësh, mëse në të gjitëm si punë, s'pës për të pëlqej. Ty të shi i bje gërnitës, në përdesme në përse bipi ku i bje gërnitës, e shë një shi gërnitës. Po ti super leku ga të tërneve, ti do të bësh gërnitës. Si shë ajo la? Ajo që i biti në përdesme gërnitës. A, tula! Po se kam tullën unë la. Gërnitës. Nuk e kam tullën, ma ka thë da gjë tullën mu. Do që ja ka thyër, ja ka thyër se të kur ka qërë... Dhe si që puna, la, në gjatë. Shiko si ka qërë puna, gjë, la. Ishim ne me një dasë, ma që ka na. Ishte një dasë, ma ti t'i këna. A në umbirë në zandri me nusën, la, në në të i kënua të këdë, la. Këte asu se kuptoj se qëtë. Vetëm ku ka dalë ga gjë, la, di metra, ma ka kap tullën në pëm. Ma ka the tullë, e fa shtëp dash, ma tha, se tullë mbacën në e kanë qasë, e la. Ha? Për pëse me la, thash, a tullë ime ta qasë i tullë mbacën të? Shemiri ki, thë. Re, la, që nuk thëmi në këtë, ga gje la me qeni, na qe për jashtë, a keftofti. Që ve la me maqen, oho, glok ke sëba, e mu nakta e le mu më qasë, mu se ma di shpelti ma të po. Dajë si të dyfti më trepë. Të rjetë në kanë goditur, në kanë të rjetë. Jes, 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 të shisë, dhe me ty jes, a shu si shdo ti do betë, nuk e më vesë atë samë. Të shi me lekat ga do t'i nëzirim ne si do t'i bërë. Gjo të shi që ta kish parasysh në le të bëfti motra, të bëfti leja, una për jashtë atë Irane nuk u dalë se me zë makina dhe bëjmë kish. Bëjmë si e që rodi... Do t'i jabla li një apke. Vidëm leku të madani. Ja, papel. Apke. Apke që më së të zënë. Që t'i e pa i për të më së zënë. D'akord. Ashi, biznesi konsiston. Ti dino, do shfaqesh nga plajgjiri një anë durës. Leku luma dhe vim këta të vërët. Vetëm nga familjare, vetëm nga këta shqiptat e Kosovës, bashkë me laje. Dë gjënë të zemre më utrës, kjo vetëm do shesë shmisla. Kjo me të parë Kosovar, bëzurish ka ku sheze, leku luma, të bëftë më utrë. Këptoj drejtë. Kjo gërnitës më se arlo. Kjo gërnitës, po ti do t'i bjesh vetëm ataj dhe ta kërsejnë valen e Kosovës. Po plopi. Plopi. Që ti të bëjone? Që ti të bëjone? Për mua me pyto, ti se di që a di të bësh? U dhja të rëto gjire boju, po ti ma thuj mu vere. Në do se i trashesh. Do të kërkej unë aty, vore drejt përin, që komu. Ja, si nga villim, ja, felsim, da nga se trembe të një trembe, do marim. E si bo në drejt, ha? Ta shi, ti do bësh këte.
Shupka tu, do ti mas janë shupka si angjëll janë. Vërshele, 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 beri gjithë vërshele, vërshele. Do marrës shupka, do lëshojsh me ta ga plajsh. Ti shupka ga plajsh. Më së shupka ti ti venë ati ti të nëna du qilejka. Që të ti? Po, nëna du qilejka. Në që ti bjetën pojë në shyri? Po, ti të të mbaroj, unë të ashtë, po si dhanë lekit atak, to ti kapen nga kambet. Nëna du qilejka, të më të në gjagjë. Në 24 kalemuj si kemur, këto dyjet që më kanë dalë të barra, këto dyjet që sënë... Vetëm këto dyjet më kanë dalë më dhe, kanë një barra. Plup, se ke për detyre, vetëm kujdes me lekët se ti ja lekët ti qëllë besire. Ja, jo, për zëpër, u e vetëm një qokolat dhe akullore i bire, maroj pu me jube. Ka të zishë, qokolat e akullore. E dhe akullore i dhe qokolat. Jo, po i prishe lekët, do të të bëj saloderi, more vesh mora të vaj. U shëtë si në kulloret po i prisha. Dali gjithë se këti pëpjo se shi shume e mori lefi, ti si të dhem lefi në s'pu shoke me ti, që ke i të risen. Dhe shi, ti qërë do bësh? Unë? Po ti. Unë pjash dalë dhe të se më zëgjime, që shdori në shpi dhe prisli. Ne jemi shumë të lumtur që ishit të pranishëm edhe që bashkuat në këtë fest, të cilën do të mbajmë mend shumë gjatë. Është me të vërtet një numër shumë i bukur, 10. Signifikon shumë. Ne në gjuhën tonë, në urimin tonë të zemrës, themi dhe 100. Por arti, ndryshe nga njerëzit, nuk ka mosh. Jeton më gjatë. Dhe si të tillë, patjetër që i urojmë humorit, i urojmë Albazarit, një jetë të gjatë dhe të suksesshme. Në këtë rast... Falenderoj gjithë këndë që sa do pak ka kontribuar me Alpazarin. Ka marrë nga Alpazari. Alpazari ka dhënë. Një falenderim pa tjetër për gjithë stafin e aktorve. Unë... Natyrisht, po ti përmëndja do rinim akoma dhe më gjatë. Dhe kur themi aktorve janë që të gjithë, ne kemi një parim. Ne jemi si halka të një zingjiri, ose mësak të një mozaik, dhe një gurë sa do i vogël e shëmton mozaikun. Ne jemi një mozaik humori, kështu që një vlerësi maksimal të gjithë gjendë dhe bajta. Orkestrën, faleminderit, bandës muzikore, pintarë, teknikën, kameramanë, punëtorët e skenës, në mënyrë të veçanë, bashkëpunëtorët e mi të ngushtë, Lori, asistent Albazarit, Geri, regjidori Albazarit. Pa tjetër, një minjohet të thellë për të gjithë ata që kanë mbështetur financiarisht Albazarin, për të gjithë sponsorët. Në mënyrë të veçanë, Agna Group me presidentin e vetë Vasil Naci. Faleminderit, minjohje. Pa tjetër, një falinderim i madhë shkonë dhe për Vision Plus. Faleminderit që nga bëtë nga datë në mësit e të realizuar të ëndër të bukur. Dhe pasaj, faleminderit publik i bukur dhe i mrekullushëm. Dhe unë e di shumë mirë, kush do që tjeti sukses shumë në artë, duhet të punoj fort, të dashuroj fort, por mbi të gjitha. Dashuria me madhe me bukur familja. Faleminderit. Gëzuar vjetëtorin! Ditët e javës fluturojnë, sërish po vjenë në shtuna.
bashkë të qeshim të gëzoj, me bukur bëhet puna. E bashkë të qeshim të vazoj, me bukur bëhet puna. Me zi po pres, me zi po pres, një ditë të bëhem milioner. Jemi neve rasarjan, e gjithë bota në kam zili, do bëjnë qipërin e male. E nuk presim as në ri. E nuk presim as në ri. Kardashian, për të mbetur e re dhe e bukur, jam gati të ha. Faleminderit që na bën këtë.